mbrëmat gjithëve. Sot do të flasim për tragedinë e 26 nëntorit, atë të 6 ditëve më parë kur një tërmet i fuqishëm me epiqendër mes Durrësit dhe detit Adriatik shkaktoi 51 të vdekur. Çfarë efekte ka pasur? Si ka reaguar shteti shqiptar? Dhe mbi të gjitha, çfarë duhet bëjnë qytetarët, çfarë duhet bëjnë institucionet? Si duhet të menaxhohet gjithë kjo krizë humanitare që u shkaktua nga ky tërmet, do jetë tema e emisionit të sotëm. I ftuari jemi i parë është një nga konstruktorët më të mirë në vend, pedagogu i lëndës së konstruksionit në Fakultetin e Tiranës, profesor Arben Dervishi. Profesor Dervishi, mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Mirë se jeta. Ju besoj keni qenë në terren, keni parë pasojat e tërmetit. Dhe të gjithë kemi rënë në një mendje që nuk ka qenë vetëm një fatalitet natyror, nuk ka qenë efekti shkatrus vetëm i lëkundjes së tokës, por edhe i cilësisë ndërtimeve. Ndani të njëjtin opinion? Shiko, unë kam qenë gati për ditë, me përjashtimin e dy ditëve që nuk kam qenë në Shqipëri, që i kam ndjekur objektet qoftë në ndihmë të organeve shtetërore, qoftë dhe nga miqtë shumë të cilët kanë kërkuar nga ana ime që t'i bëja ekspertizë objekteve të ndryshme që kanë ndërtuar. Ajo që më konstatoj, do të thënë nga shumica objekteve, është që në ato vende ku është bërë një projekt serioz dhe ndërtuesit kanë qenë serioz, objektet nuk kanë asnjë lloj dëmtimi ose kanë dëmtime minore, të cilët nuk ndikojnë as në ruajtjen e jetës dhe as në përdorimin e objekteve. Të jemi të qartë që ne kur i projektojmë objektet, pra në momentin që ne projektojmë një objekt me tërmetin maksimal, tërmetin e projektimit, ne gjithmonë dhe parashikojmë që aty në objekt duhet të ketë dëme. Dhe qëllimi i parë i projektit që ne hartojmë për rastin e një tërmeti që ka një periudhë një herë në 475 vjet ose 10% në 50 vjet, është që të ruhet jeta e njerëzve. Ky është qëllimi i parë, nuk është vetëm kushti jon shqiptar, është dhe Eurokodi. Por fakti që ne humbëm jetë njerëzit do të thotë që një pjesë e atyre objekteve nuk e arritën atë qëllim për të cilën ishin projektuar, çka tregon që ne kemi mangësi, të cilat mund të jenë nga më të ndryshme. Çfarë mangësish vutre ju, don? Çfarë defektesh? Ne ajo që vija re unë në një pjesë të objekteve që kishin dëmtime, vija re që kishte objekte ishin me skelet betonarme, skeleti ishte i padëmtuar, por struktura që kishte zgjedhur projektuesi për shkakun ishte një strukturë e po themi në gjuhën shkencore tipit ram, pra kolona dhe trar, ndërkohë që në objekte në zona të tilla do të ishte mirë që ajo të shoqërojë dhe me mure ose me nukle të fuqishme betonarme të cilët bëjnë një ekuilibër. Objekti nuk kishte dëmtime në strukturë, pra as te trar, as te kolonat, as te themelët, por kishte dëmtime të konservueshme në muret. Muret jo strukturore ose muret jo mbajtës. Po ky projekt gjithsa ka qenë që në projeksion i gabuar, si është certifikuar, si është dhënë leje ndërtimit? Leja ndërtimit nuk është se shikon projektin. Tani do po i hyjm pastaj është një sër faktorësh që ndikojnë te këto, që te certifikimi, që te mënyra se si jepet leja, gjithë pra nuk është një gjë kaq e thjeshtë që unë mund të ta them. Por ky objekt nga ana e rrezikut tjetër nuk është se kishte, por u pati dëmtime në mure më tepër se ç'duhet. Kishte objekte pastaj në të cilët nuk kishte asnjë lloj ose kishte plasaritje shumë të vogla që nuk përbëjnë asnjë problem, me një kosto minimale ato mund të rindërtohen. Kishte edhe objekte pastaj në të cilët kuptohej që linte për dëshiruar cilësia e punimeve, sepse ishin objekte ose ndërhyrjet e njerëzve në atë. Kim parasysh që në objekte, sidomos në objektet e vjetra, të cilët janë realizuar me mura turtulle, para viteve 90, njerëzit kanë ndërhyrë. Pra kemi goxha ndërhyrje, jo vetëm në Durrës, vëre, po edhe në Tiranë. Katet e para, katet e para, garazhe, gjitha të cilët nuk i kanë bërë gjë tjetër veç se ja ka ulur rezistencën objektit. Edhe një mur ndarës në qofse e heqë? Jo, një mur ndarës nuk e ka të ndikim, nuk ka ndikim, po që e muri ndarës, mure të cilët ne i themi në gjumë popullore bilme me trasi 12 cm ose 10 cm, nuk është se ndikoj në qëndrëshmërinë e strukturës. Ne ato që ndikojnë në qëndrëshmërinë e strukturës, kur kemi të bëjmë me struktura me mura turtule, janë kryesisht muret
mbajtës apo rigjidus, të cilët kanë trashësinë sipas objekteve, fillojnë me 51, 38 dhe 25 cm. Këta mure, po të shikojmë në një pjesë madhe të ndërtimeve të Tiranës, po dhe në Durrës, kërka, janë hequr me qëllim që objekti të përfitoj, 4/10 përfitojnë atë të jenë të shërbyshme, ose të jenë objekte jo për banesë, po për shërbime. Natyrisht që çdo gjë mund të realizohet, pra mund të akthesh dhe në shërbime, mund t'i heqësh muret, por ndërhyrje duhet jenë të mirë studiuara dhe të kontroluara nga inxhinier të specializuar. Është shumë e vështirë të realizosh këto ndërhyrje dhe kërkon një eksperiencë shumë të madhe. Unë në vitin 2003-2004, në një artikull që kam bërë në revistën Ndërtuesi, e kam theksuar që të gjitha këto ndërhyrje që bëhen në 4/10 po e rrezikojnë qëndrueshmërinë e strukturës. Ndoshta nuk i dha që të kalonin kolaps, por e kanë ulur rezistencën dhe ndoshta një tërmet, përshtritja e tërmetit me këto përmasa mundet të ketë problematika që ta bëri godinën të pa. Sa ka ndikuar cilësia e materialeve ndërtimit, hekuri, çimentu, betoni? Cilësia e materialeve ndërtimit ndikon në qëndrueshmërinë e strukturës. Tek e fundit skeleti i mbajtës i godinës, por flasim për godinat me betonarme, sepse Durrësi godinat e larta i ka kryesisht në betonarme, ndikon sepse dy janë materialet, është betoni dhe hekuri. Këta janë dy materialet kryesor të cilët mbajnë gjithë peshën e strukturës. Pjesa tjetër është material, është strukturë jo mbajtëse, por është strukturë e nivelit të dytë, e rendit dytë për sa i përket nivelit të hierarkisë në rezistencën. Një beton i realizuar keq, patjetër që do ndikojë. Ashtu dhe një çelik i ardhur i pa kontrolluar me rezistenca më të ulta se çan se ç'tregon marka, se ajo klasa që ka certifikata, patjetër, por me sa di un, betonet dhe çeliku nuk mund t'i jap dot përgjithësi, por atje ku ka një supervizor serioz, nuk mund të bëhet dot ai abuzim. Abuzimi bëhet në ato vende ku mungon supervizori dhe kjo vjen si rezultat i defektit ligjor që ne kemi, i trajtimit të supervizorit në nivelin më të ulët të mundshëm, duke e trajtuar si një gjë të parëndësishme. Unë jam shumë dakord që po kush i supervizon këto, sepse do ndërton ndërtuesi dhe sikush problemi është hipotekohet dhe shitet. Problemi është i tillë që kush është enti që duhet ta kontrollojë? Do ta marrim që nga fillimi procedurën se si do nisi një objekt, ajo niset me studimet paraprake që i bëjnë atij objekti. Fillon që me studimin topografik, studimin geologjik dhe studimin sizmik, të cilat në fund fundit janë të dhëna të domosdoshme për një konstruktor, pra për një inxhinier konstruktor, për t'i llogaritur objektet në mënyrë që ato të jenë. Po pse deri tani nuk kanë punuar pa këto studime, kanë punuar pa partitura, kanë punuar me vesh? Problemi është që te ne në shumë vende dhe mund të jetë devijuar ose janë marrë studime të ngjashme dhe janë kopjuar dhe qartë. Në qoftë se ju do të pyesni sizmologët, ka para viteve 2000 ka qenë shumë çalonte pjesa e studimit sizmik të objekteve. Plus edhe pjesa e gjeologjisë ka pas çaluar duke shfryzuar gjeologji ose investitori duke bërë nganjëherë makut ose ndërtuesi kërkon dhe të bëjë të harxoj sa më pak lek për të bërë sonda. Por zona siç është Durrësi e gjitha janë zona që kanë rrezikshmëri sizmike, janë zona që kanë formacione gjeologjike të dobta dhe kërkohen që ato studime që bëhen, studime sizmike dhe studime gjeologjike, duhet të ishin shumë të detajuara, shumë të sakta, sepse aty janë të dhënat bazë që merr projektuesi për të realizuar. Megjithatë, një projektues i mirë mundet që në bazë të eksperiencës që ka, mundet edhe atë studimin, nëse po e marrim në thonjza, studimin jo të sakt, ta rregulloj duke rregulluar koeficientet e sigurisë, duke rregulluar mënyrën se si do ta llogarisi dhe si do ta konstruoj atë. Një projektues i mirë gjithmonë mund mbuloj shumë defekte. Problemi është që këtu kanë projektuar gati të gjithë. Unë jam habitur në disa raste, jo në Durrës, kur kanë projektuar dhe inxhinier elektrik dhe marrin përsi për konstruksion. Kanë bërë konstruksion inxhinier elektrik. Po, dhe mund kanë ndodhur. Dhe unë jam habitur. Nuk mundet dot. Këtu janë bërë dhe pa projekte. Mos flasim pjesën tjetër,
që është një pjesë e dhimbshme me të vërtetë. Keni fjalën për ndërtimet informale, për ndërtimet informale, nuk janë vetëm një katëse, dy katëse, vjen keq. Ka edhe ndërtime informale pesë katëse. Po. Dhe nuk është një, janë shumë. Dhe të gjitha ato unë i kuptoj që në atë moment që kemi ne atë ka pasur shumë probleme dhe duke kursyer dhe atë djersën, atë gjakun e tij, duke e kursyer për të ndërtuar, por janë bërë pa projekte. Janë ndërtuar në ato zona ku para viteve 90 nuk lejohej të ndërtohej. Në zona të cilat kanë problematika shumë të mëdha. Dhe mund t'i shikoni, zona e Kënetës, zona e Durrësit është nga zonat më të rrezikshme për ndërtuar. Unë jam kundër asaj që thuhet që nuk ndërtohet. T'jemi të bindur çdo kudo dhe në çdo gjë ndërtohet. Japonia është vendi më sismik në botë. Më sismik në botë, por megjithatë ndërtohet. Apo ndërtohet me rregulla. Ne mund të ndërtojmë dhe në Kënet, por nuk mund të ndërtojmë objektet të cilat i kanë themelet e veçuara, po duhet ndërtojmë me themelën form pllake. Ne duhet ndërtojmë me skeletet fuqishme, të cilët duhet marrin konsiderat edhe ato situatë të truallit, sepse trualli ka nganjëherë efekte shumë të këqija. Për shembull, kur ka ndodhur tërmeti i Mexico City-t, në tërmetin e Mexico City-t, objektet që ishin afër burimit, që mendoj se mund të goditeshin më rënd, nuk o goditën, dhe duke ardhë vala, normalisht vala goditë se nga e piqëndra, fillon dhe zvoglohet, ullet. Kurse në Mexico City ndodhe kundërta, në momentin që pritoj të ullej, forca goditëse, aty urit dhe e dëmtoj aqë rëndë Mexico City, me gjithse amplitudat, ose ato shkalla e tërmetit nuk ishte aqë shqetsuse për të bërë. Arsyeja ishte thjesht që Mexico City është ngritur mbi Kënetën e Tenochtitlanit, ish qytetit të vjetër të Inkëzve, ku si mbas historisë Cortezi vajti me anije. Dhe nga si rezultat i tharjes atyre Kënetave, u krijuan depozitime shumë të thella, të cilët në momentin që erdhi vala goditëse, e amplifikoi atë forcën goditëse tërmetit. Të njëjtën gjë bën në Orikum, bën dhe në Durrës, pjesa e Kënetës, e cila ka depozitime që shkojnë dhe deri në 180 metra thellësi, depozitime kënetore, që nuk bën gjë tjetër vetëm e rrisin forcën sismike pa u rritur forca në burim. Dhe të gjitha këto kanë ndikuar dhe të ato objekte, plus i ato, shumica tyre janë objekte pa projekt, pa leje, zbatuar me brigada, me njerës të cilët thonë, haj se di unë se e ka bërë të filani, unë pata rasin ditën e parë që vizitova zonën e Rashbullit. Dhe pash objekte me të vërtet në vinte shumë keqë. Ishte një vilë e cila ata njerëzit e shtëpisë kishin hedhur kur gjithë kursimet e tyre. E kishin bërë bukur e gjitha dhe unë i pash që kolonat ishin prerë. Ishin prerë, si me gërshërë. Ishin prerë. Dhe i pyeta e tha, shiko, kush është projektuesi, kush e ka bërë projektin? Ja, tha, ne, na erdhi njëri që bënte kalupe, tha. Dhe e morëm e bëm. Po i thash, po mirë më, keni, po ta marim shu, i thash, unë i kuptoj. Po më mirë kishtë dargju 1 milion dhe do kurseni gjithë këtë vilë. Sepse ajo vila, nëse nuk të ndërhyj shpet, ajo mund të rafshoj e gjithë. Dhe i gjithë mundi i këte. Pra, ka pasur një sër faktorës që ndikojnë në këtë. Dhe ajo që i themu në shka qenjë kjo zalamahi 30 vjeçare, që mungesa e kontrolit të teritorit. Një, rendja mbas fitimeve të mëdha. Dy, dhe mos përgjegjësia njerëzve. Tre. Këto janë për mua, tre ata faktorët e mëdhej që sollën gjithë të. Shteti ka pjesën e vetë, individet kanë pjesën e vetë, ndërtuesit dhe projektuesit kanë pjesën e vetë. Dhe nuk duhet parë në blok, sepse nuk mund të themi që kanë blok, se si shpjegohet që brënda të një ditë kvartal, ke objekte që nuk kam suar asë një dëmtim, dhe ke objekte që kanë rënë. Pra, të regonë që këtu, jo të gjithë janë njësoj, jo të gjithë ndërtuesit kanë abuzuar, kanë ndërtues që nuk abuzojnë, kanë ndërtues që, të paktën në eksperiencën time të projektimit, kërkojnë, thotë, inxhinier, ne duam sigurinë maksimale, ne duam të na bësh me normat më të larta, sepse nuk na kushton asnjë gjë. Ama ka dhe ndërtues tjerë që mundet, po këta janë, po i them, ndërtues. Sepse, që që ndodhë, ka ndërtues të cilët, investitorët të cilët, ngatrojnë me ndërtuesit, ne du t'i ndajmë dy gjëra. Një ndërtues është tjetër gjë dhe një investitor është tjetër gjë. Sot, gjenë një shesh, ke ca lek, o bura bën film ndërtimi.
Dhe merë të ndërtosh një objekt ditë kasë. Çfarë duhet të ndryshojë në industrinë e ndërtimit? Do që të mos kemi... Për mua... Pas kësaj tragedie është momenti që të bëhet një bilancë, në këtë tragedi duhet bërë një bilancë, për mua si inxhinier. Duhet bërë një bilancë për të parë ku ishin. Sepse Thërmeti është, si thonë shkencëtarët, laboratori më i mirë i vërtetimit të teorive të tyre dhe ne duhet i bëjmë këto analiza. Duhet nxjerrin dhe ku janë defektet dhe kush janë fajtorët, sepse tek e fundit janë jetë njerëzish që kanë humbur. Nga ana tjetër, ne duhet i vëmë gishtin vetes, duhet të marrin praktikat më të mira që bën sot në botë në lidhje me. Duhet të fillojë që nga do të fillojë një reformë e plotë dhe e thellë në fushën çfarë duhet bërë? Mund të jeni më konkret? Shiko, nëse do të referohemi përvojave të tjera, po. Në momentin që ka rënë Thërmeti i Turqisë, i zmitit 99, 25.000 vdekur. Po. Ishte shkallë e madhe, 7.6, ishin ndërtime në zona tektonike të gjitha, por shteti turk mori një vendim. Moratorium ndërtimesh për 2 vjet. Pra, nuk mund të jepet më asnjë leje ndërtimi derisa të ndryshoheshin kushtet teknike të projektimit dhe të ndryshohet legjislacioni i ndërtimit. Mbasi u bën këto dyja, atëherë urdhë dhe shteti dha. Dhe tërmetet që ranë më vonë, dhe tërmetet Istanbul, gjitha, treguan që kishin të drejtë. Të njëjtën gjë duhet të arrijmë dhe ne. Çfarë do të ndryshojë një legjislacion në ndërtimin në praktikën politike? Shikoj, ne e para një herë ne duhet të marrim dhe të aprovojmë normat e reja të projektimit. Ne sot projektojmë me norma projektimit të cilët janë hartuar në vitin 89. Pra, e kanë kaluar atë 30 vjeçare. Teknologji të jo, më kaluar me teknologjinë asaj kohe. Po. Dhe të tëra normat, të kaluar për kohën. Të kaluar dhe të tëra norma thoni për objekte deri në 6 kate. Po. Pjesa tjetër thonë duhet bërë me studim. Tani, ne sot jemi një vend që pretendojmë të hyjmë Komunitetin Evropian. Po. Europa i ka zgjidhur këtë. Ka nxjerr ato që quhen Eurokode, që janë kodet e ndërtimit. Të ndërtim, të projektimit dhe zbatimit. Ne nuk kemi pse të tërë, nuk kemi as mundësi, as buxhete që të bëjmë kodet tona. Por mjafton ti adaptojmë ato, të njëjtën gjë ka bërë Slovenia, të njëjtën gjë ka bërë Kroacia. I ka marrë dhe i adaptuar. E vetmja detyrë që ka shteti jon është që të hartoj anekset nacionale. Unë kam qenë kundër hartimit të kodeve, se janë bërë disa përpjekje, bëhen me tender. Nuk ka kodi tender. Këtë duhet ta bëjë shteti. Shteti të marrë, të ngrejë komitetin për hartimin e kodeve dhe të marrë shkencëtarët e t'i paguaj. Ata që janë specialistë t'i paguaj. Na ka ndodhur që në tender e fiton dhe tendri një që kishte një, nuk ishte bërë asgjë në jetë, kishte një gjyftar, një përkthys, edhe ishte ai vetë. Dhe fitoi tendrin përballë një grupi prej 7 profesorësh më të njohur të fakultetit. Arsyeja ishte një ftheministër shqip. Çfarë vite ka ndodhur kjo? Kjo ka ndodhur në në kohën e qeverisjes së Sali Berishës, në atë kohë ka ndodhur. Nuk ka rëndësi, nuk është se ishte kryeministri, por ai njihte ministrin dhe ministri ndërhyri që ta merrte ai tendrin. Dhe akoma nuk është miratuar kod, sepse kishte defekte. Nuk ishte problem se se morën pedagogët. Për mua unë jam kundër ta bëjmë tender. Për mua ka institucion të ngrënë shteti një institucion dhe ato norma atë punë bëjt, marret, të merret me normat dhe t'i hartoj këto norma dhe t'i përshtasi fiks, sepse Eurokodi, norma... Gjersa shteti është regulator, ai duhet përcaktoj regullat? Pa tjetër, që ndodhë? Duke pasur shumë një pjesë e mire projektuzve, të cilët janë më të pregatitur, që bëjnë? I kanë marrë dhe i kanë adoptuar vetë ato e norma. Pra i përdorin. Por në aspektin e dy ndërtuzve, këtu ka një munges konkurencës, sepse ky që e bën me normën ton, harxhon më pak material se sa ky që e bën me Eurokod. Dhe si lidhim, kemi një disproporcion. Ne du t'i vëmë të gjithë në kushet barabarta. Dhe nga tjetër, Eurokodi ose norma përfaqëson nivelin e një shteti. Kodi Europian ka një nivel të caktuar të sigurisë së objekteve. Dhe ka treguar që në shumë objekte të cilët në durës që ndruan pa u dëmtuar, kanë qenë projektuar me Eurokodin. Dhe nuk kishin asnjë lloj defekti, asnjë gjë. Arsyeja është që është një kod që t'jep më shumë siguri krahasim me kodin ton. Pra, duhet ne të realizojmë këtë Eurokod. Duhet të japim rolin tamam edhe projektuesit, edhe supervizorit dhe kolaudatorit. Bashkitë duhet ta kontrollojnë tamam, nuk mundet dot një kompani që krijohet sot të bëjë një objekt 10-katësh. Nuk ka mundësi. Sepse kur bëhet një tender shtetëror, kërkohen telet licenca G e kështu e ashtu e ashtu. Kërkohet një historik i firmës. Kërkohet patjetër. Sepse një kompani
ka një historik dhe ne nuk mund të themi sa zëm, një kompani që ka bërë apartamente që ka vitën 90, ka një histori, ka një background, ka një staf e inxhinierike të gjitha. Ka një dije, ka një dije. Ka një dije dhe ka një background, ka një mundësi që ai nuk bën ato gabime që mund ta bëj një që thotë ta mbaroj këtë dhe ta mbyll firmën. Dhe ka raste që kanë ndodhur tilla që kanë mbyll firmën s'është më firma. Prandaj duhet ndar investitori le të jetë tjetër, ai që ka lekët, ai që paguan, kurse ndërtuesi duhet të jetë tjetër. Po si mund të zgjidhet trysnia që i bën investitori, ai që jep lekët? Jo, shiko, shumë thjesht. Me emër të një fitimi maksimal atij që paguan, që duke nisur nga arkitekti, nga mbikëqyrësi, nga shiko, ka një gjë. Zbatusi. Ne nuk mund t'i them të tërë projektuesit janë në atë nivel që blihen me lekë. Sepse ka raste shumë inxhinier që nuk firmosin megjithëse ju afron lek ai, na firmose këtë se unë do t'jap kaq lek. Ka, mos i bëjmë tifusin të gjithë në një thesë, do ishte shumë e gabuar. Ka dhe njerëz të pandërgjeshëm që për hir të një pesë lekshi pranojnë të firmosin dhe nesër përgjigjen. Po ata që janë serioz nuk pranojnë sado lek të t'japi, sepse tek e fundit çdo firmë që ne një projektues, një supervizor, një kolaudator hedh në letër është përgjegjësi jo civile, është përgjegjësi penale dhe përgjigjet përpara ligjit. Tani, supervizionin shteti e ka kthyer në formalitet. Pra, supervizorët sot, sidomos atje ku investitori dhe ndërtuesi janë një, kanë arritur duke e denigruar atë rol, sa ai rol nuk funksionon. Boll i lë vulën atje dhe vulos vet ndërtuesi. Kjo është gjëja më e gabuar. Pse një supervizor nuk është se do të marrë 5 lekë. Një supervizor është se juve do të ju japi më shumë garanci. Edhe në qoftë se vëren një diçka që mund të jetë një paqartësi ose një lapsus i projektuesit, si një supervizor i mirë dita kapi dhe atë gabim dhe të korrigjohet. Sot çdo gjë ndërtuesi nuk e pyet në një projektuesin si ti marr leje, edhe kur bën ndryshime. Ka plot objekte, mua më ka qelluar vet që unë mund ta kam rrituar 10 katësh, i ndërtuesi e ka bërë 11, pa marr firmën time, ja ka marr dikujt tjetër. Kjo nuk duhet ndodhte. Dhe nuk duhet ndodhi. Po ashtu, shteti, kur ka bërë atë manualin e pagesave, supervizorin e ka lënë më të paguarin. Si me i thënë, o bëj efektivisht, o vidh lek. Kur normalisht, në gjithë botën, supervizorët paguen dhe paguen mirë, sepse ai është një lloj përfaqësuesi i shtetit në ruajtjen e objektit. Ka raste si Austria. Në Austri ka dhe supervizor shtetror. Përveç supervizorit privat, është dhe një supervizor. Ne, për shembull, si ndërtues, i kemi kërkuar qeverisë shqiptare që kur u shkrua shoqata e ndërtuesve, të ndryshojë gjithë legjislacionin i ndërtimit, të futen euronormat dhe të futen zyrat e gjenjës civile, siç i ka Italia, zyrat e kontrollit të projekteve. Sot nuk bëhet, bëhet një oponens, e cila nisë si ka Italia, çdo ndërtim, qoftë edhe privat, don e kontrollon shteti. Po. Po, pa tjetër. Nuk mund bëhet. Aty vjen ai i bashkisë, vjen e kontrollon, ai t'jep lejen që ti të betonosh. Ai t'jep lejen që i kanë rregull. E monitoron në fund fare kur ka përfunduar objekti apo hapasabi. Jo, monitorimi që nga hapasabi, shiko. Puna supervizorit fillon që kur hapen themelet. E derisa përfundon. Pastaj vjen kolaudatori i cili duhet ta bëj punën vetë tamam. Nuk do të mjaftohet vetëm me përshkrime dhe të parë dokumentacion. Ai duhet të detyrohet të bëj prova. Pra të marri dhe të bëj prova me ngarkesë ose pa ngarkesë për objektin. Pra Italia e ka dhënë që ndërtimi i një godine banimi, një pallati monitorohet që nga edhe nga bashkia. Po. Deri në momentin e fundit. Deri në momentin e fundit. Nga kjo gjenjo që edhe tatu lejen, po, edhe lejet që jepen, jep bashkia, lejen e shpërzimit. Nuk ashtu. Lejet e shpërzimit të ne bazohet, nuk mund t'i dhe do të faj kësa e radhe, kësa e, dhe mund të bashki, sepse e jep një njëri licensuar që mbanë përgjësi. Thu të ne ka hecur gjithmonë hallkat nuk kanë hecur mirë sepse janë trajtuar kjo klas projektuesi si e di dhe janë trajtuar si të rendit të dytë, nuk janë trajtuar drejt dhe gjithmonë është munduar që t'i zgjidhin duke e ulur pjatën, duke marrë njerëz të cilët ndoshta dhe me paraprgjegjësinë e tyre kanë firmosur ato gabime. Profesor Devishi, si shikoni don si po e menaxhon këtë pas
tragedinë qeveria, domethënë masat që kanë ndërmarr. Problemi është që ne në këtë momentin e parë janë gjithmonë momentet e hutimit, momentet sepse ne jemi një shtet që nuk jemi mësuar me tërmetet. U shmësuam që nga viti 1979, 78, pra 40 vjet ne ecim me idenë dhe kur ne si projektues dhe ndërtuesi thonim, ore kini parasysh që ekzistoi do të bjerë tërmet dhe mund ndodhi kështu, thonë, ama se kur do bjerë tërmeti se na vdi gjithu, tërmeti. Pa. Kur ndodhi, një pjesë u gjetë pa përgatitur. Sidomos për mua emergjenca civile, si drejtoria, si kështu, nuk kishin në nivelin e dur dhe kjo u pa në momentin që u ballfaquan me kolegët e tyre që erdhën nga Greqia, Maqedonia, Kosova dhe vende të tjera, të cilët treguan që ishin shumë të përgatitur. Se sa emergjenca tona civile. Dhe pa, po kur them përgatitje, nuk është vetëm përgatitje. Ata vinin me inxhinier, kishin inxhinier në atje, kishte kapo, ai thonte do bësh këtë, këtë, jep dhe skicën, vende pra atje i ishin. Po si zgjidhen tek emergjenca civile? Unë nuk jam në shtet, nuk jam pedagog, por më duket që nganjëherë rastet këto, sidomos në nivelet e poshtme është si punë qoke. Sepse çot dikë aty dhe të marr një rrok. Hajde të marr një rrok, ti bëjmë një nder në militant ndonjë gjë, nuk flas për këtë pushtet në përgjithësi. Po. Sepse emergjenca civile duhet të jenë në atë nivele për një ditë përgatitje, si ushtria jon, që e përgatitën me Roxha dhe në 97 nuk funksionoi. Edhe kësa. Kurse nga ana tjetër, pjesa e vlerësimeve të gjitha, po ecën normalisht, po ecën në bashkëpunim, sepse shteti kërkoi ndihmë nga specialistët tuaj, janë mobilizuar goxha njerëz, të kuptohemi që vlerësimet kërkojnë kohën e tyre, nuk mund të bëjmë vlerësimet në sekond, e kuptojmë dhe padurimin e njerëzve, por që të marrësh një vendim drejt, do kohën. Unë nuk mund të them, me gjithë eksperiencën time, që sa ta shoh një objekt, ky objekt bie apo nuk bie. Do ta kalkulosh, do metodologji, të cilat ne na mungonin. Për shembull, ne mungon ndaj metodologji, si do t'i regjistrojmë. Vetëm sot u bë një formular se si duhen regjistruar. Kur s'ka nevojë fare. Bolt hym në FEMën, që është Agjencia e Menaxhimit të Emergjencave në Shtetet e Bashkuara, që është nga më seriozet, dhe ti marrësh formularët e tyre dhe të bësh vlerësimet. Ata bëjnë vlerësime dhe me pikëzim, po që më shumë se kaq pik, është objekt i sigurt, po që sepse e kanë me bazën e eksperiencave shumë dha. Është i besueshëm ky vlerësim që po bëhet tani don se Rama thotë që do ta bëjmë të dy fisht, edhe nga ekspertët tan, edhe nga ekspert që kanë ardhur nga vende të ndryshme. Shiko, unë këtë pastaj që do ta bëjmë dy fisht, nuk ashtu, kjo është një lloj mosbesimi mbi projektuesit shqiptar. Projektuesit shqiptar, pavarësisht në masën më të madhe janë të aftë ta bëjnë ata. Dhe nuk ka pse të bëjmë double check. Unë jam dakord që të jenë në grupet përbashkëta. Ndoshta pasi u dogjëm nga qumshit i po i frym dhe kosit. Në rregull, atëherë heqim këtë dhe pastaj prapë do kthehemi te inxhinierët tan. Tek po këta inxhinierë do jemi. Unë mendoj që ky vlerësim nuk është jo se po bëhet. Po bëhet i drejtë, pra me sa kam parë se unë nuk jam pjesë, unë kam shkuar si mundëtar ose shof objekte, po bëhet i drejtë dhe nuk është se e ka, po njerëzit kanë padurimin e tyre, sepse kanë të drejtë, por duhet të mësohemi me kohën, çdo gjë do kohën e vet. Dhe që të bëhet sakt do një kohë të mirë. Të vlerësosh një objekt në aspektin sizmik është pjesa më e vështirë se sa ta bësh. Pra, kur bën një projekt për përforcim strukture, është më e vështirë se sa të bësh një projekt të ri nga fillimi. Sepse je në një teren të cilin ti nuk e njeh tamam dhe kërkon prova, kërkon intuit, kërkon dhe metoda llogarice më të sofistikuara se sa metodat e zakonshme. Prandaj nga njerëz është vështirë procesi i retrofitit. Megjithatë, besoj se ne aty, unë nga sa kam parë, masa objekteve që kanë dëmtime të riparueshme dhe me kosto jo aq të jashtëzakonshme, është më shumë më e madhe se masa e objekteve të cilët kanë. Jo që duhen shëmbur. Të kuptohemi, dhe dëmtimi një kolone, dhe dëmtimi një trau, ose i disa koloneve, nuk do të thotë që ky objekt duhet të shkatërrohet. Ky objekt, një objekt edhe me disa kolona të shkatruara, si mund të bëhet? Po sepse shiko, dhe ne kur e llogarisim një objekt, do të thotë me Eurocode, ne themi që të ketë dëmtime strukturore, por të ruhet edhe njerëz. Ka sot teknika që bëhet. Ka lloj-lloj teknikash që e bëjnë. Objekte të cilat mund të mos jenë dëmtuar nga ana strukturës, por kanë problematika, fare mirë mund të bëhen duke vendosur elemente të cilët zvoglojnë forcën sizmike. Sot ka shumë teknika. Një nga teknikat është ta përforcosh objektin. Teknika tjetër është që ti ulësh forcën që merr objekti.
Këto janë dy teknikat kryesore që përdore. Natyrisht, kjo e dyta është më e mira, por ka kosto më të lartë. Dhe zakonisht përdore metoda tradicionale. Flasim për kosto, donë, një nga zgjidhjet që propozoi kryeministri, jo që propozoi, po që urdhëroi, ishte donë që ndërtuesit që kanë pasur, investitorët që kanë pasur donë defekte, duhet t'i riparojnë vetë. Ju duket zgjidhje kjo? Shiko, që ti thua është një ndërtuesi, dhe unë jam kundër përcaktime të tjera se të bësh edhe prokuror, të bëjnë prokurorin e gjitha. Unë jam kundër. Për arsye, të bëhet ekspertiza, nëse është pa ndërtuesit, po, patjetër do ta bëj ndërtuesi. Nëse nuk është pa ndërtuesit, si bie? Po, kthehemi tek ajo që thamë sepse, më parë. Kush e ka? Mund ta ketë betoni, po sigurt ta ketë materiali. Po sigurt njerëzit të kenë ndërhyr, se po flasim edhe për objektet e vjetra. Kujt do t'i ja vëmë se? Kush është ndërtuesi atje? Unë jam që të shikohen hap pas hapi. Nëse është faji projektuesit, po projektuesit përgjigjet. Nëse është faji i ndërtuesit, po dhe ndërtuesit përgjigjet. Por nuk mund ta përcaktoj që ndërtuesit e kanë fajin. Unë jam kundër kësaj. Pak më parë tha doon që një godinë këtu është që e pa po, një fisur, pa një po, krisje, po, ndërsa po, tjetra është rënuar. Po në qoftë atëherë do të thotë se ja të them unë, në qoftë se ai e ka projektuar sipas kushtit. Pa vetëm nga tërmeti. Sipas kushtit teknik. Dhe ai ka psuar dëmtime, çash, pa i kujtësh. Dikush e ka projektuar me Eurocode, nuk ka dëmtime. Por nuk ta ju e them edhe një herë, nuk jam asaj që duhet i paguaj të tëra shteti. Shteti ka atë pjesën e vet, të cilët duhet mbaj dhe shteti përgjegjësi për gjithë të rrumpall që ka qenë. Gjithë të mos kontroll territori. Ndërtuesit nëse ka fajin, po ka procedura se si përcaktohet. Njerëzit donë që kaluan këtë shok psikologjik të val tërmetesh, mbi 1500 do kanë kaluar do në goditje nga 26 nëntori, pjesin do në që këto shtëpi, këto pallate që kanë ngelur në këmbë të padëmtuara, do në riparuar. Në qofë se ka një val tjetër në, me amplitud të njëjtë. Ja, nuk kemë. Nuk kanë problem, nuk janë dëmtuar. Shiko, ato që nuk janë dëmtuar nga ana strukturale, ato e dhanë provën që nuk kanë dëmtime të kolonave, të sistemit strukturor mbajtës. Nuk e kanë dhanë provën. Dhe një tërmetit, një tërmetit... Në një defekt nuk ju ka ngelur atyre do? Jo, në struktur, nuk, ato që nuk kanë dëmtime strukturore, nuk do të thotë se ato nuk e përballojnë tërmetin. Edhe objektet e tjera mund mos përballojnë të njëjtin tërmet, po tërmetet e më të vegjel i kanë përballuar. Se fakti, është që nuk janë prishur godina, me gjithse kanë rënë, pas tërmete, me amplituda dhe 5, Richter, edhe 4, pra ka një sasi amplitud, ka sasi tërmete që i kanë rënë, cilët nuk kanë dhënë dëmtime ose shëmbje godinash. Shqy që ato e durojnë. Problemi është që duhen riparuar. Pastaj, se si, kush, qysh, ju të them një diçka. Unë, kur projektoj, projektoj në nivelin e performancës së ruajtjes jetës, shqy që vëtë, ose dëmtimet konsurushme në që ose i referohemi Eurocode-it. I cili thot që në momentin që ti projekton, struktura mund të dëmtohet. Pra elemente strukturës të jenë dëmtuar, elementet jo strukturore të kenë dëmtime të rënda, por struktura të ruaj jetën e njerëzve dhe të duroj pas goditje. Si zgjidhet kjo tani? Unë e kam projektuar si mas asaj. Struktura e psoj tërmetin e projektimit dhe ka psuar dëmtime. Së shfaj ndërtusit. Ashtu projektohet. Sepse nëse do projektojmë struktura absolutisht të shtangta, absolutisht elastike, do të thotë që kostot të rriten jashtëzakonisht shumë. Atëherë në këtë rast, kush hyn? Hyn gjithmonë në botë kanë hyrë skemat e sigurimeve. Pra, njerëzit i sigurojnë këto objekte në pranë shoqërive të sigurimit dhe ato përgjigjen pastaj për të paguar gjithë dëmet. Sepse edhe ato skemat e sigurimit duhet të fillojnë që te projekti dhe nuk të lejojnë gabimet që mund të bëjnë. Në qoftë se ky tërmet që ndodhi këtu në Shqipëri, do kishte ndodhur në Kaliforni, mund e di sa është dëmi? Se kam iden. Zero. Pra dëmi do të ishte zero. Pse? Sepse janë shtetet të cilët mendojnë parandalimin dhe jo të paguajnë dëmin. Pra ne jemi një shoqëri e varfër, e kuptoj? Pra kompanitë e sigurimeve ne... i mbikëqyrin po, punimet... mbikëqyrin që të projektimi, supervizorin, ndërtimin, kolaudimin, të gjitha i mbikëqyrin ata, dhe në bazën e
historisë të kompanisë, mi bazën e historisë të projektusit, mi bazën edhe supervizorit, ata të vënë dhe polisë në sigurimin. Nuk e ka njësoj. Një që ka dhënë prova që ka një histori dhe nuk i ka ndodhur gjë, natyrisht, ai nuk e ka të njëjtën polisë sigurimi si një që futet për herë të parë. Është si puna e patentave. Një njeri që hyn për herë të parë nuk mund të ketë të njëjtën polisë sigurimi si një njeri që ka 30 që ka patentë dhe s'ka bërë aksident. Ose dikush që ka bërë një aksident. Ose ka bërë një aksident. Dhe këtë duhet futur. Edhe ky sigurim që u fut tani nuk e përfshin tërmetin. Ky ishte sigurim për dëmet që shkaktohen ndërtesave nga pakujdesia e ndërtuesit që janë suvatime e gjëra, por nuk u fut për fatkeqësitë natyrore. Kjo duhet futur sa më parë. Amerika e ka futur këtë. Shumë vende e kanë futur dhe ne duhet marrim ato përcaktime. Për mënyrë që njerëzit duhet ta kuptojnë, nuk mund të vazhdohet. Hajtë të ndërtojmë. Jo, do të jemi të tillë që siç e ka gjithë bota, paguar një kohë sigurimi dhe nesër kur ndodh dëmi, përgjigjen kompanitë e sigurimit. Pse? Se dhe ato janë përveç shtetit luajnë dhe ato rol parandalues, që nuk lejojnë që të përsëritjen e këtyre situatave. Megjithatë, thash, në këtë moment e shteti duhet ta ndryshojë gjithë dokumentacionin ligjor, gjithë kuadrin ligjor. Ligji për kontrollin e disiplinës e punimit ndërtimit për muajshit e kaluar duhet ndryshuar nga fillimi. Shteti duhet ndryshojë mënyrën se si njerëzit do i drejtojnë shtetit për të marrë një leje. Në Itali, në momentin e tërmetit fundit, që pati dhe goxha viktima dhe pati goxha dëme, sidomos në atë që quhet monument godinat vjetra, shteti nxori një ligj që nuk mund të marrësh ti leje për të hapur një portë ose për të hapur një dritare ose për të bërë një lloj rikonstruksioni pas sjell me vete raportin e vlerësimit sismik që ky objekt është i sigurt apo jo dhe masat që duhet marrësh, në të kundërt ai nuk jep leje. Thonë, unë nuk mund të jap lejë në objekt i cili ka pasiguri. Këtë do ta bindë ne. Dhe bashkitë duhet patjetër të përputhin kategorinë e licencës që ka firma që do ndërtoj me kategorinë e objektit që do ndërtohet. Qofse këto do ecin mirë, të jeni të bindur që ne shumë nuk do të kemi nga tërmetin e ardhshëm, sepse dihet që tërmeti do bjerë, nuk e ndalojmë dot ne. Ne do të jemi shumë të përgatitur dhe me më pak dëme se sa kishte. Profesor Dervishi, falënderoj për intervistën. Lutem. Pak hapësirë publicitare dhe rikthehemi në studio pas një hapësire të shkurtër me të ftuarin tjetër. Sërish në studio, këtë herë me analistin e njohur zotin Shpëtim Nazarko. Nazarko, mi mbrëma, falënderoj për ndërtesën. Një efekt, çfarë përshtypje ju ka bërë ky don? Çfarë efekti ka sjell në Shqipëri ky tërmet? Për te 51 viktimave, për te një fature financiare që ende nuk e dim se sa është. Shko, në fillim do të them që tërmeti është një fuqi, do të thënë që është për te forcave tona, do të thënë. Por, Zori Lakuriq, një klasë politike, Zori Lakuriq, një klasë, do të thënë, pasanikësh, real dhe real që kryen 30 vjet, Zori Lakuriq, do të thënë, për pushtetin mediatik, Zori pothuajse gjithë shoqërinë tonë që pas 90-s, në emër të lirisë, do të thënë, krijoi një anarki totale në të cilën ashtu. E them të frazë jo për të shtu i lirë, por ditën që ra tërmeti vajta 104 gjysëm në mëngjesit përpara në Durrës dhe rastisa që ndërtesa e parë pasha atë familjen që kishte që humbi shumë antar. Dhe pashë që ishte midis dy palateve. Në zonë kënajtore ti mund, edhe para rënë tërmeti mund të mbytesh. Një shi madhë dikur, zhuste do më thënë prodhimin. Tani, ka të regonë të thashtë, do më thënë, këte histori. Dërsa në lidhje me dëmet, ato, se po përse dojë edhe me inxhinjerin për para, do më thënë, nuk janë dëmet të mëdha nga pikpamja materiale. Nga pikpamja njërzore, natyrisht që është nuk mund të gjykoj me gjuhën cinike të Stalinit që një vdekje është tragjedi, shumë janë statistikë. Por dëmet njerëzore janë më të mëdha, ndërsa dëmet në banesa, do të thënë kështu, nuk janë dëm i madh, por është një dëm tjetër pastaj që nuk llogaritet në banesë. Mira e mira. Nuk janë ato. Vetëm pallate janë mira e mira. Por janë është një dëm tjetër që është shumë i madh që unë besoj që Shqipërinë do ta mbajë mbi 10 vjet në krizë, shumë të rënd. Pse? Sepse shtrirja e zonave dëmtuara është një trekëndër që pothuajse mban gjithë GDP-në e Shqipërisë. GDP-në reale. Pra, do të thënë ti ku ti mban turizmin,
Po është gjithë zona industriale dhe gjithë zona industriale. Zona industriale, kur është zona bujqësore, kur është zona turizmi. Do të thonë Durrësi ka turizmin, pastaj ke industrinë zonë Durrës, Tiranë, pastaj ke bujqësinë që shtrihet deri në Lezhë. Pra, duhet llogaritësh, do të thonë që pasojat post tërmet, do të thonë janë shumë herë më të mëdha se sa pasojat që do të thonë se sa ato që pamë me sy. Këtu konsiston deputeti. Pra, themi është, do të thonë që këto pasojë efektet janë të rënda sepse thash në këtë zonë banojnë gati 1.5 deri 1.8 milion banor. Në Shqipërinë e tanishme që nuk kam shumë se 2.8, nuk është problem vetëm i banorëve, po thash që GDP-i i Shqipërisë në pjesën e vet kryesore bazohet tek te pikërisht te kjo zonë. Domethënë po të heqësh Fierin këtu dhe Vlorë, nuk e di kush prodhon tjetër, kush bie paratë domethënë. Pra, në këtë sens duhet kuptojmë që dëmi është tmerrësisht i madh dhe për këtë arsye domethënë këto ditë unë kam parë domethënë dëmin e pas post dëmin, jo dëmin. A ka don sepse ekspertët ende nuk japin një shifër të saktë, ajo ka filluar të kalkulohet, do kërkoj ditë ndoshta dhe pak javë që të arrihet në një shifër. Por perceptimi është doon është që duhet një shifër e lartë. Si mund të përballohet kjo? Shko, domethënë në pikpamje teknike edhe mund të përballohet. Me një vend që ka GDP-n vetëm 11 miliardë euro. Ta supozojmë se me zgjidhje DEX makina nuk bëhet asgjë, por ka, domethënë, në pamjen e para mund të përballohet më një herë, domethënë në rast se por do të analizojmë pastaj situatën politike sepse ti vetëm Tirana dhe Durrës kanë superprodhim banesash. Dhe mirë po ai zgjidh kjo problemin. Domethënë ti merr dhe ashtu. Nuk e zgjidh dot kjo problemin sepse siç thash jemi në një zonë e cila përmbledh brenda vetëm banesa, përmbledh njerëz që kanë prona që krijojnë atë turizmin, që krijojnë atë bujqësinë dhe që krijojnë atë industrinë përkatëse. Pra nuk është problemi strehimit mekanik të banorëve, të cilët u mendojnë që për shkak të superprodhimit të banesave, domethënë mund zgjidhet. Edhe ky është një problem vetë i vështirë sepse shumica e banesave që janë bosh në Tiranë dhe në Durrës, dhe supozohet që janë një sasi shumë herë më e madhe se atyre që janë prekur nga tërmeti, kërkojnë marrëveshje me bankat. Për të bësh marrëveshje me banka duhet të kesh legalizuara pronat, po të kesh legalizuara pronat ti e di lirë që këtu shumica e pallateve, domethënë pothuajse janë pa legë të palegalizuara, domethënë janë pa pronë, pa gjësendi të njerëzia dhe asnjëri s'i jep domethënë hipotekë. Pastaj ka një risk që është mbi të gjithë, që është risku politik. Risku politik është i tipit tillë që unë mendoj kështu domethënë që na do të gjejmë njerë këto para, mendohet njeriu. Më konkretisht, Basha ka propozuar don vetëm nga anullimi i PPP-ve. Sipas ti i marrin 10 oligark, këto të ndërpriten dhe të financojnë, ajo llogaritë diku tek 150 milion euro, këtë fond të kaloj për mbulimin e shpenzimeve të dëmeve të tërmetit. PPP-t janë shumë herë më të mëdha, Basha i ka gjithjen punë të keq me numrat, PPP-t po ti shikojmë sigur do realizojnë gjitha, janë shumë. 150 milion euro në vit. 150 milion euro në vit, po të llogaritë që dalin këtej. Shikoni, për shumë mund të përftërojsh dhe këshu, që ti ndronë destinacionin, të se përzojmë do bëj njerën për i këtyre PPP-ve, ndronë destinacionin i thua bankës, po prapë të para jepja, po jepja për palatet. Por vinë ato problemet e mëdha prapë tjera që të thash, dhe më thënë, që lidhe me legalizimin, se ti vedhe në bankë, po banka për të dhenë ty, do të dhenë atë kredin, do legalizimin, do hipoteken. Tani me këtë tërmet që ka ardhur, nuk ta jep njeri atë hipoteken, nëse ta legalizon pronën. Ajo që duhet bënte Basha, por si gjithnjë njerëzit këtu domethënë është dhe unë kësaj teme i kam rënë e ndaja risku në këtë histori. Njerëz parë unë nuk besoj domethënë që të huaj do hapin aq para sa ne të dalim nga halli. Sepse e kanë shqiptarë dhe shprehen nuk mbahet shtëpia me miell hua. Do e shprehen solidaritetin e çastit. Nuk kemi sinkone dikushme kur sistemet komuniste kapitaliste ishin garë dhe këte ndërtonte Enver Hoxha në 79-ën, këte ndërtonte Titua në pjesën e malit zi me parat e botës. Tani këtu i huaj tjebat solidaritet e qastit dhe nuk tjeb gja. Dertek besoj, Batania? Dertek Batania, po ja dhe dhe 2 milion ose 3 milion dolar, ja kaq. Unë pash, që se është vërtet, do më thënë në vende shumë pasurat ka dhe në 2-3 milion euro. Nuk t'jep njëri, se ka edhe tërmetet tjera më botë. Nuk kemi do më dhënë si dikur luft në eftot, e para. E dyta ti mund shpresosht e klasa pasanikve, por klasa pasanikve të Shqipëris
në shumicën e saj është irreale, nuk i njohin as mafias, i dëgjojnë një herë të tjerë dhe qesh. Mafia ka ca rregulla të veçanta, ne dy përkasim anti brezit që kemi pas buratinin, që kemi par buratinin e oktapollit që thoshte nuk ta lë trenin me prera kimike të kaloj se më dëmton atë dheun. Ne nuk kemi në klasë tillë pasanike që ta mbrojë Shqipërinë si ta shohin si pjesë të vet, si trashëgimi të vet. Kemi një klasë të pasanikës të improvisuar rrugësh që çaj qon oligark, ça kështu. Unë mendoj që nuk janë tillë. Pra as nga këta nuk nxjerr dot para. Përkundër mund nxjesh dhe dëm në vend parave, në shumicën e tyre. Mundet, do më thënë, me solidaritet mileti, asë këto nuk qënë një kundi. Unë besoj që shkoj lirë me erën thjesht që të kërkosh parat e bankat për kredi ose të huajt, duhet pa tjetër që t'jesh në një qëtësi absolute, që do thotë, që në qëse ne dy tani bëjmë sherë, dhe ti ose unë kërkojmë diku kredi, e i thotë një minutë se s'pu t'jap njerëzve që janë sherë. Dhe në këtë pikpamje, unë besoj që do ishte e drejt një krimi një qeverisje të emergjensës kombëtare. E cila do të thonë do të ishte pyesja. Dhe më lejo të bëj një ndërhyrje të vogël. A është kredibël kjo qeveri, doon që kërkon ndihmë nga qytetari më i thjeshtë, atë që dha 10 euro nga Medvegja, 80 vjeçari që tha Rama, deri tek doon një sheik ose një sheik në Tetovës do 3 milion ai Lazim Destani. Muam ka bërë përshtypje një fakt shumë interesant. Shpëtim doon edhe do doja ta gjykonim bashkë për besueshmërinë e kësaj qeverie. Që në momentin e parë hapi një llogari tek i Albania, kufton gjithë shqiptarët. Po. Përmes kartës së kreditit ose kartës së debitit që gati çdo shqiptare ka, sidomos shqiptarët jashtë dhe pavarësisht doon bombardimit të jashtëzakonshëm që bëhet doon, thirrjeve që bëhen që Shqiptar financoni këtu, Shqiptar financoni këtu për të ndihmuar, për të mbledh ndihma dhe deri para një ore ishin mbledhur vetëm rreth 380.000 euro. Shko, përse hezitojnë Shqiptarët doon që të japin fonde kësaj qeverie, ndërkohë që në mënyrë individuale doon ndihma ka qenë një orë tek njerëzor? Shko, mund të pozosh dhe problemi që qeveria ka gabuar ose kështu. Megjithëse, unë jam domethënë drejt për drejtë dhe them që çdo qeveri në raste të tilla, panik, domethënë panik mund të bëjë dhe gabime, dhe njerëzore dhe këto. Po unë do marr rastin e një qeverie që do të kishte kredibilitetin e vet absolut. Sikur të mos ishte kjo qeveri, ta supozojmë se kjo është zero. Ne prap do ndeshëshim në të tilla vështirësi. Shko, në Shqipëria ka vitet të ra, dhe më thënë që ka kryuar këtë, si që thamë, me mos legalizimin, me një... është shkatruar dhe në mënyrë të tilë sistem sa nuk ka kryuar, dhe më thënë, të thashtë që në fillim që ky tërmet ka ekspozuar një kërësisht lakurisin e një klasë politike që është destinuar, dhe më thënë, të vdes. Ti propozojnë një qeveri të përbashkët, si e konceptonë, se përshun shumë utopike. Shiko si e konceptonë. Se një qeveri e përbashkët duhet këtë një kryeministër. Po pa diskutimi që duhet të ketë një kryeministër. Edhe pse këtu nuk është problemi me zgjedhur kush është lulja ai. Më shumë se sa, do të thënë krijimi i qeverisë së përbashkët, është që produkti që vjen nga një qeveri e përbashkët dhe produkti që vjen nga një qeveri e përbashkët, do thotë forcat më të mira të dy palëve që krijojnë atë komitetin ndërministror, sepse un pash për shembull që Komitet ekspertësh kryej Basha, Komitet ekspertësh kryej Rama, Komitet ekspertësh kryej Meta, më duket sot që vajte në Tiranë. Shiko, këto duhet kjo qeveri prej kësaj qeverie buron besimin, do të thonë prej një qeverie dy palçe mund buroj besimin dhe të mbuloj edhe ato defektet që thua ti. Prej kësaj qeverie buron një komiteti, do të thonë një komisar i jashtëzakonshëm fuqi plot që nuk që është deja kryeministri real i situatës. Do të thonë sepse ministra do jenë punore, kryeministri duhet jetë në punë, duhet të vetë merë tamam me ato ndimat që thua ti, nuk mund tjetë edhe në teren dhe në punë, mori në telefon kjo e se i, nuk është kjo. Do me thënë, nga na tjetër, thash që për shkak se unë nuk besoj që do vinë ndima të më dha për shkak solidaritetit të huajve, për shkak solidaritetit të klasës pasanikve, mund vinë ndima dhe njerëzve të thjesht që gjithë një këtë, bëjnë këtë punë, sikur edhe qeveria më kriminalit tjetë në botë, njeriu do me thënë nuk në... Pra, unë nuk besoj që kjo qeveri, do më thënë, t'ja dale vetëmja, edhe si kur t'ishte më e mira në botë. Sëpse në këtë moment, detyrimisht,
të duhet një lloj uniteti, të duhet një lloj garancie që kur të vesh nesër te bankat, sepse mund të jetë borxhi e fatura 200 milion, 300 milion, 500 milion, nuk të jep njëri në rast se ti bën sherrë, domethënë brenda shtëpisë tënde. E kupton? Do shikojmë, do jemi këtu që mbas 10 ose 15 ditësh kur davaritet ajo hija e parë, do fillojnë prapë nxirrjen ata atakan të zakonshëm, e kupton? Do harrohet tërmeti, siç harron njeriu, harron të vdekurin e shtëpisë, domethënë. Mbas 10 ditësh zhytet në ato dhe mjerimin do plakos, do të plakos, domethënë ata që janë, domethënë deja në fat, pas sa do plakosi pastaj prap Shqipërinë. Se të thash, rrojmë në një zonë që ka 1.8 milion banor dhe 1.8 milion banor ka dhe zemrën e GDP-së Shqipërisë. Dhe ky është një problem. Dhe ky është problem kombëtar, nuk është problem vetëm i qeverisë së Tiranës. Ky është problem edhe i Bashës, edhe i Ramës, edhe gjithë kastës politike, po dhe gjithë atyre domethënë që banojnë në Shqipëri. Dhe unë nuk bes, domethënë do ta quaja, domethënë detyrë të shenjë, do më thënë që dhe të zgjedhin këtë dohën kryeministri, ata dy, s'ka asë një lidhje fare, Alushin zgjedhin, marrë një nga rruga, por komiteti ministror, komiteti ekspertve që del, që është produkti forcave të mëdha, që cakton një komisar të jashtëzakonshëm, që ka besim, që nuk mund të jetë njëri partiak, dhe parlamenti pastaj mund t'i kërkojë ndihmë të huajve sepse ka garancinë e gjithë kastës e klasës politike e një qeverisje që është dhe majt dhe djathtë dhe të tëra. Sepse të thash, do më thënë që ajo që ndodhi me tërmetin ata në disa ndërtesat të shambura. Ajo që ndodhë pas tërmetit është e lahtashme. Ajo është kështë faza e parë, ne kemi ende plagën shumë të nxehtë edhe ndihmë vetëm atë fatkeqësinë e parë që ndihmë nga ajo. Kurse ajo që vjen post tërmeti është të mërshëm. Thash, jemi në një zonë ku është gjithë GDP e Shqipërisë, jemi në një zonë që do vi vera vitin tjetër dhe tjetër, disesh do të thotë në mbledhësh paratë në e zonë turistike atje, në me ato rojmë për i shumë kosh, jemi në një zonë ku vjen pëthuese gjithë produkti bujqësor që furnizonë atë zonë. E qartë që të mos i përsërisim. Pra ti propozon krimin e një komiteti ndërministror, pra një institucion konsultues, jo ekzekutiv. Fuqi plot. Ilir, komisari është zakonshëm, nga ta që dhe të pushkatorë, nga ta që se pyët kërëministri. Në momentin... Ka institucione. Shiko, kushtetuta, po përmën një shprejë, mund t'i dhe Hitlerit, mund t'i dhe Stalinit, nuk e di, është një cop letrë në rast lufte. Ti e në rast lufte. Në momentin që jemi në tani, jemi në rast lufte. Aji që nuk e kupton, këtë është budalë, për mendimin tim. Pse jemi në rast lufte? Sëpse ta thash... Kushtetuta është një garanci dhe në rast lufte. Asnjë dhe don shkelja e kushtetutës në emër të së mirës, në emër të luftës kundër së keqes që na ka pllakosur të gjithëve, kemi parë don të unë s'po shkel kushtetutën në rast se unë bëj një marrëveshje kombëtare tani për një qeveri, ashtu as nuk ka kush do të jetë kjo qeveri, sepse unë kam ngul tek ajo shifra. Ajo shifra tregon realisht besimin tek kjo qeveri dhe tek klasa politike shqiptare. Sa lekë i japin shqiptarët, i adhurojnë dhe sa besim kanë don tek kjo qeveri. Dron, besimi është gati zero. Dhe pata një perceptim të tillë Nazar Kodohon që nuk është, sikur don gjysma e qeverisë është me Penardje. Nuk është rasti i parë kjo. Domethënë nuk është rasti i parë që kanë fatkeqësi. Ti e di don se je pasionant i Rigoj don ça që Penardjeja. Që ai intendent i armatës së madhe të Napoleonit që pasi vithte, vjedhjen e fundit e bërin duke kërkuar nëpër xhepat e të vrarve në fush betejnë e Vaterlos. E këtë të drejtës kjo, të gjitha së bjeve të Balzakiane kanë nga intensi dhe të të Hygojt. Po kanë dhe ato, do më thënë të ashtu, ke kolonel Shabelin që është me famë shme. Po, por donë... Por, thelbi është tu i lirë, do më thënë, po marim qeverin me besushmërin më... Eftoj Rama Bashën. Po. I tha, ajë të diskutojmë, të ulemi, për qaj, i tha, për fotografi. Ndërkohë që e kërkoj tepsin dhe gjithë vetë, e më ka të gjithëm vetë, tani për qa kërkon, për qa i kërkon këta? Nuk kja blenë të diskutojmë, në më dhe në atë pikë jam e kam mendimin të prerë. Basha nuk ka hyrë në zgjedhje dhe vitit 2017, jo për shkak të Ramës, ka hyrë thjesht për shkak Berishës, i cili duke pasur minus vota dikur, ftoj aleatët LSI-në dhe PD-un, ato i shumë fishoj me tret, vetat i humbi dhe ato kur u bë 2013, kaluan nga krau tjetër, morën dhe votat që kishin, sepse shqiptarët e dinë që nga njëta parti vinë. Dhe Basha nuk ka hyrë në zgjedhje jo për atë arsye. I mungoni fiks 300.000 vota, cilat i kishe shpërndar Berisha të kalat të vetë.
në vitin 2009, 2011 dhe 2013 i ka numëruar 3 herë vet votat qeverisë së tij. Dhe nuk mund t'i ja vitë një opozita, nuk mund t'i vitë 200.000 vota atyre që mungonin. Këto historira, domethënë janë historira Badakçinj. Unë nuk e shikoj fare këtë, nuk ka lidhje me këtë. Për mua nuk më intereson fare fati as i Ramës dhe as i Bashës. Nëse ky ja thot Rama këtë, dhe ai se pranon dhe të dy bëjnë foto përballë publikut, turp të vi janë maskarin të dy palët. Sepse edhe nëse Rama e ka me hile, po edhe nëse Basha domethënë thot për çam do ti mua për foto, këta janë karagjoz domethënë pastaj që duhet i pështyj popullin shqiptar. Po rase ti i thua tjetër që un kam një plan për zotri. Sepse tani që ne dy po bëjmë sherr këtu dhe ne na duhet ndihmë nga komuniteti ndërkombëtar se kjo nuk zgjidhet pa parajlë. Kjo nuk zgjidhet domethënë as me solidaritet të huaj, as me solidaritet në vendësve, pavarësisht se ti thua nuk ta japin se është inkredible qeveria, nuk zgjidhet me as solidaritet në klasë. Kjo zgjidhet me parajlë. Dhe parat ti japin, bankat ti japin vetëm në rast se ti ke një qeveri stabile. Edhe ta ketë kredibilitetin ku nuk ke sherrë brenda shtëpisë dhe ke një parlament i cili garanton nga dy krahat që për 10, 15, 20 vjet ne do t'a japim të shumë. Në të kundërt nuk i merr këto para. Dhe tani nëse kjo zgjidhet me qeveri, domethënë si tash unë ku palë do venet zihen kush do bëhet i pari unë apo ti, ky është një gomardhak ordiner. Por ta zam se unë po e bëj këtë qeveri dhe po pranoj që për 6 muaj kjo qeveri e emergjencë kombëtare, që merr vendime të këtij lloji bashkë me një parlament. Vetëm kjo mund i mbushi bëndën bankave në botë që të japin para. Qoftë edhe bankave të Shqipërisë, se të është problem shumë i madh, dhe është problem që të tash fillon që me mbushjen e dy apartamenteve bosh, që nuk i mbush dot, edhe nëse kam unë lek në xhep sot, sepse duhet ajo kartë legalizimit, banka nuk t'jep kredit, ti e di që... Për qartë. Po nuk t'jep ajo, se ti s'ke... Duhet kolateral. Duhet kolateral, kolateral pa legalizuar, t'jep bank në bot, s'tjep. Atëre ja ku janë ato 80.000 apartamente bosh që themi ne si shtyp, shko dhe zari, 1.16 e tyre duhet apo. 5.000 duhet, 5.000 apartamente. Po ndërkohë vin problemet tjera të mëdha, që të thash që a i që ka ikur, nga, që ka shpinë Thuman, nuk vjen në Tiranë, se ka dhe një vatër me cilin habuk, një tjetër ka shkollën aty afri, një tjetër ka është habitati i tij. Pasurinë, është habitati i tij në cilën ka ndërtuar një pjesë të tërës që furnizon në Shqipërinë. Pra nuk është problem vetëm 5.000 ndërtesa ose 7.000 familje. Ato mund të strahosh nesër me një vendim kaq edhe të tërë. Por janë një tërësi gjërash që unë besoj që do ta mbajnë peng Shqipërinë për 5 deri në 10 vjet të ardhshme, që do të thotë që ai që ka përgjegjësi kombëtare në këtë rast, nuk është histori gare kjo. Historia gare politike, unë e quaj një budallak, vetë klasa politike. Nëse do mendimin tim personal, çfarë do që të bëjë, ta përballoj me sukses apo pa sukses të krizë, është e destinuar të zhduket pas së krizës. E majt dhe e djathtë. Ti thrasit mendjes të gjithë politikanëve dy krave pas së krizës politike, do të thënë nuk ka. Ka nikur. Bashkë me klasën tonë mediatike. E përhershme që bën don gati në një fobi që bën kryeministri ndaj medias, duke i konsideruar dhe kriminale, përdori termin kriminale. Shikoni, domethënë do të ndaj dy palë. Domethënë që ti jemi ndeshëm se dy ne jemi gazetar të vjetër. Për mua gazetarët dhe reporterët e terrenit janë heronjtë të real të Shqipërisë. Edhe kur bëjnë gabime, domethënë të vogla, se ne dimë se sa portale gazeta e drejtë. Në përgjithësi dhe analistë sillen mirë. Por unë vetë kam shkruar ashtu që jam kundër një pjesë të analistëve që janë sill si palaçë në këtë kohë. Pse? Prit, stop, Ilir. Tani ne do të jemi të vjetër. Po. Dhe unë kam shkruar aty ky është tërmeti i dytë i madh i Shqipërisë pas 97-s. Tani ti e mban mend shumë mirë se cili ka qenë roli jon derisa ka vajtur historia e piramidat dhe u vran 4000 veta. Roli i analistëve tan. Po më tregove, domethënë, artikuj, se analisti ky është, nuk është gazetari dhe reporteri thjesht. Reporteri thjesht është një ushtar që ti e dërgon në front dhe mbaroi. Është heroj. Domethënë për mua heroin janë paq heroin sa Real, sa policët e tjerë etj. Por një pjesë bie don që një pjesë analistëve tan janë sjell si palaço dhe gazetarët e kanë fajin don dhe jo gazetar, dhe jo gazetar. Duhet me ndar. Si? Po pa diskutim. Sepse nëse unë dërdëllis tani që Rama është kriminal ose Basha është kriminal,
Unë që se jam analistu, nuk mund të them si plaka ime që ngrijet për ditë, shef drita, s'ka drita, dhe dhe turp të kenë hajdut e tjera, unë jam analist. Unë bërë përgjësi duhet flasë me shifra, me fakte, me si ishë sjellë qeveria, si ishë bërë, kur unë të them për shumë që Basha nuk, Basha e pati për shkak se nuk vajtin zgjedhje, nuk e kishë fajnë Rama, po e kishë fajnë Berisha që për shkak se dinde që kishë 20 vjetë që kishë më shumë vota pëseja, u deturuat mërte huate të kë LSI-ja, mërte dhe të pëdi huja, dhe pastaj ti iknin plumat nga duart. Unë do me thënë këtë do të abenë bazë numër, do të shikojnë tabelë të caktuar. Analisti nuk është gazetar, opinionisti samë shumë, se që se ti bënë opinion, një opinion i oti dhe një opinion i imi që kemi 30 vjetë shtypë, mund të bëjtë dame shumë të përse një qeveria të tarë. Në rrasë se unë, ti ose unë, jemi një autoritet moral, jemi më shumë se Edi Ramane. Shumë shumë budallëj, do të thënë militant Torollak dy krave. Veprimet e fundit të Ramës a përbën një rrezik doon? Në ç sens? Në sensin doon që duke mbyllur portale. Sot nuk... mbylli një tjetër portal. Çfarë kish bërë? Çfarë po të shiko? Nuk mund ta gjykoj Ramën në këtë sens. Tani vetë ne duhet të jemi të kujdesshëm. Unë në qëse Rama për shumë ka dënuar një gazetar të vetëm, gazetar tereni ka bërgabim, absolut. Në rrasë se aji do dënon të do isha me dënimin e drejtorit portalis, edhe ne do të paguajmë. Ure dhe unë, në qëse unë jap një lajmë, tani panik, bëj panik, mund të vdes një apes nga një farkë të ati. Tani kush do të paguaj këta? Do të paguaj njëri nga të. Tashi unë jap një lajmë nga burë, ne du japim një lajmë nga burë në televizor. Del tërë Tirana në rrugë, pes i dhe nga penxeli, a vdicin edhe pes. Si që ka ndodhur, tani kush paguan për këta? Paguan drejtusi. Drejtusi? Po. Regull. Kush është drejtusi? Po më mirë, si me ndonë, një media që jep një lajmë të keqë, të pasakt, jep një fake news, se sa një media më pak, se sa një media që mbyllet. Shiko. Shpëtim, mos jemi në rasin do une poezisë Brehtit, kur tha, kur erdhen morën qifutin, unë nuk dola, sepse nuk isha qifut, kur erdhën morën komunistin, unë nuk dola se nuk isha komunist, kur erdhën morën socialdemokratin, unë nuk dola se si isha socialdemokrat, dhe kur erdhën më morën mua, nuk ishte kusht të dilte, se i këshin marrë gjithë. E qartë, është shumë sakt kjo që thua ti. Tani më thoi mua ti, në rrasë e unë bëj një dëmë tani, si portal, dhe vëritën 10 veta, kusht do të dënojtë? Si do të dënojë këtë portal ti? Do më dënojë me gjobë mua? Do të gjej në formë dënimi, apo? Sepse unë ashtu si ushtari, se unë këta, unë jam ushtari tani. Ti po thua një situatë hipotetike, Shpëtim. Nuk ka ndodhur do unë që përshka këtë një lajmi të... Pas ka si diskutim që në qoftë se Rama... Përshka këtë një fake newsi, do unë këtu të ketë ndodhur një tragedi në Shqipëri. Nuk ka ndodhur. Në djenin time, jo, nuk ka ndodhur. Nuk ka ndodhur, po qemë për para një muaj këtu, kur... I këputin fake news e tjetëri, do me thënë, dinin se nërë 11, doli tërë Tirana. Por mundet që prindrit e njerit ose tjetër që janë me infarkt të vdesin. Mundet që njerit nga paniku i dhe nga pëngjeria. Ore, do me thënë, edhe gazeta, në situata tila është gati si ushtria në rast lufte. Du të pysin mirë vetën ata që janë gazetarë. Do të apysin mirë vetën ata që janë drejtus portalesh. Sepse në atë rast, ata janë ushtria reale, do me thënë, e cila është në teren. Nuk ka ushtri tjetër, nuk është ushtri lufte. Ne s'kemi ushtri. Do me thënë, në këtë rast, ushtria jemi ne. Në rast e unë nga boj, unë do marë dënimin. Unë jam e këta. Do me thënë, që se portali im, i thema atyre, shikoni, kini kujdes, unë nuk kam paratë të mbaj. Por nuk është problemi vetëm i parave. Është problemi se unë mund të shojmë ferë njëtë dhe njeriut. Se ti e generali, ti e ushtari, ne jemi generali dhe ushtarët. Se këtu nuk po bëhet luft me armin, po bëhet njeri luft me armin, jo. A në qofë se Rama, për hesapet të ti, ka vajtër dhe ka zhdukur një portal politik, që mund tjetë kundër ti, ka qenë tërkohës kundër ti, është kriminel, pa të skutim. Do marit dhe të merë dënimin nga Evropa, ne të dujemi dëshmimtarë që ka pasur të gazetë me 500 kopje, ka qenë gazeta me lavdishme në Shqipëris, përfundojnë 5-600 kopje, edhe shau nanon edhe vajtja i për të ambyllur, dhe mund të ishte në drejt vetë në hesap personal, dhe hypi gjithë Evropa si për. Nuk të le njëri ashtu, sepse ne jemi në kooperativën evropiane, që se Rama ka marri vendim tjil, do paguaj vetë Rama nesër atë histori. Ndërko që nga ana jonë, po vetë duhet kuptojmë që generalet dhe oficerët dhe ushtarët në këtë luftë jemi ne.
Nuk ka. Atë ideologji duhet ketë. Ne jemi generalistë. Por ne jemi duke folur tani, jemi duke folur në Parim. Në Parim unë kshu. Të thash edhe një herë, general, oficerët, tëra jemi ne tani. Në rast se ne gabojmë do marrim dënimin sipas gjyqit ushtarak. Në rast se Rama i ka vajtur, ka shfrytzuar këtë situatë të trubullt për të mbyllur një portal me peshë kombëtare, po që është kundër ti. Se mund të ketë një portal me peshë kombëtare që është kundër ti. Nuk e di kush është nga ne për shkak. Se s'mund të vë gojë me kolegët, se mund të jem unë, mund të jesh ti, mund të jetë ai tjetri. Në këtë rast ai paguan dhe pa di mirë ai që paguan. Se mund ta quajmë në Ramën dhe kriminal, po budallajo. Në rast se, do të thënë ai të thotë që shikoj se do paguar siç paguan ai në luftë, në këtë moment është me zarar. Por rast ai ka vajtur tani edhe në rrëmuje sipër kërkon të likuidoj hesapet me një kundërshtar politik në media. Dhe këtu jam me ty unë po përpërnd prap, sepse kishte Napoleoni thoshte që një gazetë e re në Paris e ka më shumë frikë se sa gjimimin e 1000 topave. Ta. Kjo është e vërtet. Kjo është e vërtet absolute që një gazetë bën ai dëm, domethënë, por nuk jemi në këtë rast. Nëse jemi në këtë rast, Rama paguan ai, do ta paguajmë më shumë se sa mbyllin atë portalit. Sepse nuk kemi në Shqipërinë e Moroçës. Nëse Rama ka bërë gabim dhe mbylli portal këtu, ai tetë vetë të tankohet dhe ta çon kokën deri në Strasburg, e të vjen komisioneri evropian para se të vinë ndihmat e Tërmetit këtu. Unë besoj që duhet jemi në këtë histori. Kurse në pjesën tjetër të thash që jam me këtë parim, domethënë që shkoj Shqipëria edhe duke u bërë atë qeveri stabiliteti që them unë. Edhe duke mbledhur forcat e veta më të afta, prap do të ketë vështirë. Dhe nuk është problemi i dëmit material. Ato ndërtesa, po pse doja të thash, dhe me inxhinierin, por dhe me të tjerë, po dhe me syt lirë, sepse kur rrafshohet një zonë e lirë, kur bie Tërmeti në Durrës, do rrafshoj jo zona të veçanta, shtëpi të veçanta, do rrafshoj tërë zonën për shkak. Ajo nxjerr lakuriç në të vërtetë ndërtues, ta nxjerr lakuriç drejtuesit. Gjithë shoqërinë. Gjithë shoqërinë, e kupton, që nga bankat edhe deri tek ushtari i vogël i bashkisë. Sa ai Tërmet thashë rrafshon. Kjo na turpron së të gjithëve. Është një stres test për të gjithë. Por ama është stres test për të gjithë. Prandaj thashë që likuidimi me sukses apo pa sukses i këtij Tërmeti do likuidojë një klasë politike të gjithë, një klasë mediatike të gjithë dhe nuk e di se ç'do dal pas kësaj gërmadhe. Por ajo që më shqetëson mua është kjo. Domethënë si shpëtim, si ai që mendon, domethënë kështu thjesht për matan penxheres. Në zonën që po flasim, banojnë 1.8 milion banor, të cilët kanë dorë gati 80% të GDP-së së Shqipërisë. Ta zëmë se unë tani do pushkatoj Ramën. Pam, e zgjidhin dot? Se zgjidhin dot, zotri. Dhe nuk, sepse nuk është histori individi. Prandaj kjo klasë, kjo nuk bëhet duke dalë Rama në penxhere, hajde ti Basha, dhe nuk bëhet Basha duke thënë, unë dalë foto me ty dhe... Këto janë karagjozleqe e ordinere. Këto janë thellimi i një krize, do më thënë dhe një turprimi i gjithë klasës politike. Këta duhet kuptojnë që kjo është karagjozleq ordinere. Që këtu i thotë, hajde këtu, hajde i thotë, pritë se më gjenjeve njërë. E kam bërë re, këshu, kam bërë artiku që kam bërë, këto dy ditë fundit i bjen kësaj teme. Këtë pun kam bërë dhe 97. Kam qenë vetëm një gazetë që i bia piramidave kokës, pa fund, po kur erdhe e bëra unë marrveshjen e pajtimit kombëtar. Pse? Sepse nuk ishte dita për të ngritur unë flamurin që shikoj se unë u thash. A ishte çmënduri. Ka pas një analist, s'po i zën gojë emrin tani, ndron të bësh president atë, ai që bën bën kritika sot. Ti presim kokën Saliut tot, unë isha duke rënë tre ditë Saliut. Ti presim kokën Saliut, thoshte se me president. Dhe po një minutë se ne vetëm fanolin kemi pasur demokrat dhe na quajtën gru shteti atë, dhe ata e përzun. Mbaroni me qetësi se do digjni Tiranën, pastaj dënohen e Saliun si autor të piramidave. Dhe në këtë rast jemi në një tërmet të këtij lloji lirë. Shiko, është më i rënd ky tërmet se sa i piramidave të 97-s. Është 80% e GDP-së Shqipërisë që prodhohet në këto zona, është gjithë turizmi që s'të shkel njëri për 10 vjet, kushdo që ta ketë qeverinë, do marr me vete 30 qeveri kjo njëra pas tjetrës, dhe në qo se gjykojt ndryshe jebe dorë vetëm spekulantve dhe maskarinve politik të dyja krahve. A i që mendon që për një njëri që po bëdë thirje se gjoja apo shpëto Ramën e se këto, është idiot noterik për mendimin tim. Është palaco që do të shfrytëzoj se të vjetë dhe një gjithë vogël, ose është militant të rolak partish, një qelbësire dëshpëruar, ose diçka e këti lojë.
këtu po bëhet fjalë për një gjë që shumë herë më rënd se tërmeti i piramidat e 97-s, në të cilët njerëzit kishin humbur parat, por nuk ishin humbur bankat. Nuk ishin prekur parat e bankave, të bankave. Në këtë rast nuk janë prekur bankat, janë prekur më shumë se bankat. Është prekur një infrastrukturë kombëtare, së së Shqipëria 97, si që në gjithë që, e cila presupozon që e cila nuk përmban në vetë vetën e saj, vetëm sa ndërtesa, do me të në departamente, por... Gjithë zinxhiri etik. Po, përmban zinxhiri etik të Shqipërisë për 10 vjetë arshme. Dhe në këtë zinxhiri etik, Rama dhe Basha janë dy hiqra, kalimtar të pavlefshëm, të pavlefshëm. Shpëtin, falenderoj shumë interesën. Një hapësirë shkurtër publicitare dhe rikthehemi me të ftuarën e fundit të këtij emisioni. Rikthehemi sërish në studio këtë herë me një inxhinier ndërtimi që është në të njëjtën kohë dhe banore e qytetit të Durrësit, qytetit më të prekur gjatë tragjedisë së 26 nëntorit. Zonja Hysaj, mirëmbrëma, faleminderit për pranuat ftesën. Mirëmbrëma, faleminderit ju. Doja t'ju pyesja fillimisht si inxhiniere dhe pastaj don bisedën do ta zhvillojmë në dy pista, edhe si banore e Durrësit, don si e përjetuat, po edhe si ekspertë e vjetër në fushën e urbanistikës edhe të emergjencës civile. Kjo që ndodhi është një fatalitet natyror që ne nuk kishim çfarë t'i bënim apo në këtë tragedi me 51 të vdekur ka dorë edhe faktori njeri. Ju falemderoj për që keni marë përsipër për ta trajtu si gjithë mediat në televizionin tuaj. Unë si banore e Durrësit do të thoja që tërmetet si shtojnë gjithë janë të pa parashikushëm. Por ajo që mund të parashikojnë njerëzit janë ligjet, regullat, kushtet e projektimit, kushtet teknike të zbatimit, që objektet bëhen duke i marë parasysh këto kushte edhe të rënjes së tërmeteve gjatë kohëve të ndryshme. Durrësi është në një zonë sizmike, të ditur, dhe normalisht je përpara një realiteti të trisht, ku nga një anë ke pallate që nuk janë prish, edhe sot janë. Tërmeti i njëjtë ka qenë? I njëjti. 6.4 ka qenë për të dy llojet e banesave. Po. Dhe disa objekte tjera janë ato që janë rënuar. Ku rënimi po të shikosh, është disa janë palos. I kemi parë, do në pamjet, i kemi parë... Kështu që në këtë kontekst, cilësia e punimeve, kushtet e projektimit dhe të spatimit... Dhe regjis do t'i lutesha dojnë që në video olë, her pasere dojnë të mbaj pamje nga qytetit Durrësit, nga Thumana, nga gjithë zona e prekur nga tërmeti. Kështu që fakti, kjo është një fakti pa... Nuk mund t'a kundështosh, fakti që ka objekte që rrimë këmë dhe sot këto tjera të ranë, të regon për cilësin e këtyne objekteve të dyta, ku cilësia e ndërtimit nuk ka qenë ajo e duhura. Ju i keni parë pas shëmbjes të tyre donë, qëfar ka ndodhur? Keni ju si eksperte? Unë, zona e plajit është bëllë si kur tjetë luftë. Hyrja e Durrësit po ashtu. Ke lagja, ke këneta, dhe më thënë gjithë të janë zona shumë të prekshme, që karakteristikë është, thash, njëra është e palos me ndërmjet objekte, është e të mërshme, dhe me thënë. Po të shikosh drejt rrugës, tjetra është të futen tre kate në tokë, që i bjen, sa ka qenë bazamenti i futjes këtyre objekteve, pa fut pasaj. Dhe me thënë, kjo kërko një ekspertizë të mirëfillt për t'i pa. E dhimë shme është se ke dhe objekte të reja, që sa po ndërtohen, ku fasada e ty në është e të mërshme. Muret, ka dalë krevati te për te nga dhoma. Ke disa të reja, kurse disa që janë akoma shiten, thuhet. Dhe më thënë, akoma nuk janë marë në dorëzim si objekte të reja. Qëfar ka shkuar, nuk ka shkuar si pas jush? Qëfar, përse do në këto, do në shikojmë pamjet tila? Shiko, ne themi, për të marrë një leje ndërtimi, ne respektojmë një ligj për planifikimin dhe zhvillimin e territorit. Kur të paktën në rastet konkrete të banesave shumë katëshe që ne diskutojmë, ka një sër objekt, një sër kërkesash ligjore të dokumentacionit që duhet për të marrë atë leje ndërtimi. Kundërmjet tjerave hynë dhe studimi sizmiologjik,
studimi gjeologjik, oponenca teknike që jepet nga Instituti i Ndërtimeve, dhe projekti i plot i zbatimit, ku hyn arkitektura, konstruksioni, elektriku, i sjellësit, gjithë këto element që e bëjnë një projekt zbatimi të plot për të zbatu. Plus, pasaj, kushte teknike të zbatimit. To janë në letër. Po, tani, dhe, se mund ketë dojnë që në letër ato mund t'je në regull, po, letrat mund t'i kemë plëcuar. Po, kemi pasë raste, po, nga anë formale thuhet, po, është kjo letër, është kjo letër, është kjo letër. Po. Në anën praktike, ju, ne shikojmë një studim gojaj i regullt sizmiologjik, apo geologjik, që kur vjen puna, në konstruksion nuk pasqyrohet. Kjo mund t'ishte një ndër, sa ajo duhet shifet nga dokumentacioni që kanë këto objekte, duhet shifet dhe nga fakti si janë zbatu. Se nga një anë është një projekt zbatimi që, një projekt që projektohet nga konstruktori dhe arkitekti, por që duhet të respektojnë një studim gjeologjik për çfarë bëhet. Përcakton tabanin ku duhet mbështetet themeli. Në qofë se ai bëhet në letër dhe nuk respektohet nga ky projekt. Kush do ta kontrolloj që bëhet apo jo në letër, sepse një ndërtues për të ulur kostot nuk i bën gjitha këto, nuk i plotson këto kritere. Po, kush duhet i kontrolloj? Këto duhet i kontrolloj zyra urbanistikës. Ka inxhinierë licencum që morin përsipër të bëjnë konstruksionin dhe arkitekturën, siç ka dhe ato që bëjnë studime sizmiologjike dhe gjeologjike. Që në zonat e caktuara ku nuk lejohet, nuk duhet ndërtohet. Ne ndërtim mund themi që s'ka zonë që nuk ndërtohet. Po që të ndërtosh kudo duhet të ketë kosto. Dhe nuk ndërtuesit e sotëm nuk kanë ndërtohet në Japoni. Ashtu te. Nuk kanë leverdit të ndërtojnë ato kosto për të shitur apartamentet në atë treg që duhet. Kështu që ku do t'i bi gjithë kjo ku rëndon? Në cilësinë. Qartë, pra sipas jush nuk ka funksionuar zyra e një ndër. Tjetër, çfarë nuk ka funksionuar? Objekti fillon ndërtohet. Për sa i përket po ligjeve që kemi ne, ka një poligj për kontrollin dhe disiplinimin e ndërtimeve, ka element tjerë që duhet që duhet ta ndjekin objektin gjatë zbatimit. Dhe IKMT-ja është një nga organet, qoftë në nivel vendor, qoftë edhe në nivel qendror, që duhet të ndjekë zbatimin e këtyre objekteve për leje ndërtimi. Po edhe kjo duhet të jetë formal. Duhet de facto, ose sa ka qenë projekti, a përputhen ato element projektit me gjithë këto letra që janë cilësume në lejen e ndërtimit, dhe si zbatohen ato konkretisht në terren. Po a kanë bashkitë don kapacitete një zyrë urbanistike në një qytet si Durrësi ku ka qindra e qindra, ndoshta mijëra pallate, ka kapacitete don që ti kontrollojë ndërtimin e tyre? Unë them që nuk është thjesht kapaciteti, se fakti që disa objekte janë në këmbë dhe disa janë të rrëzuar, tregon që normalisht nuk janë aty ku janë të puthit me dokumentacionet, ku respektohen gjithë këto element të lejes ndërtimore, edhe ai zbatuesi është i detyruar mund t'i zbatojë. Aty ku këto lejnë vend për interpretime, ku lejnë vend, ne kemi pas në një nga ankesat në qytetarët në një praktik leje ndërtimore, ka pas edhe arkitekt që janë marrë si ekspert, që kanë thënë leja, objekti merret me leje projekt ide, jo me projektin e zbatimit plotë. Dhe projekti bëhet gjatë zbatimit të objektit. Ne flasim për standarde europiane, kur standardi europian i hyn projektit në gjitha detajet, deri në hekurat, në dimensionet, gjithë, dhe zbatuesi është i detyruar mund ta zbatojë një për një. Dhe nëse gjatë zbatimit ka ndryshime për efekte rreni, mund të ketë ndryshime, ai prap duhet i kthehet projektuesit. Po flisni për cilësinë e hekurit, të betonit, të tullës. Jemi që në fazën e projektimit akoma. Po. Domethënë cilësia e projektit nuk duhet të lejë vend zbatuesit të abuzojë. Po duhet të jetë i tillë që ai të jetë i detyruar ta zbatojë atë konform që të jetë siguruar që ndryshmëria e objektit. Kjo është shumë e rëndësishme. Pastaj kjo është faza e projektimit. Pastaj në fazën e zbatimit prapë është e njëjta gjë. Në qofë se ne dum që të bëjmë të marim projektin dhe ta kemi formalisht kemi projekt, dhe të mos e respektojmë atë projekt, dhe kontrolet bëjmë formale, është një proces verbal këtu, një proces verbal, dhe quhen të regullt,
Dhe qa, po t'jenë se këto janë regull, qa ka nodhë të shime me tërmetin? Pse rëzohen ato objekte? Kjo kërkon një ekspertizë, kjo kërkon nga... Dhe ajo që t'vjen keq, është sepse, do më thënë, shpesher ekspertët kanë ngritë zërin për këto, edhe s'janë dëgju. Mund vjen mirë që këtë ratë, më vjen keq që thiren mas gjithë kësaj tragedie që ka ndodhë, por unë them, janë mirë që janë thirë, dhe shpresoj që kontributit jetë i sinqertë edhe në këtë dhimjet madhe që ne po përjetojmë të shërbej që të kenë vullnetin e fort për të korrigju diçka. Ju, si përjetuat tërmetin? Patët dëme? Nëshmë në banesën të uaj? Për hirë të vërtetës... Të ju banonin durës? Në pjesën e muraturës në një nga ato, po. Kurse në pjesën tjetër, kura 21 shtatori, në duke u duke që nuk ishte. Neve jemi në një objekt, ne banorët ku jam unë, kemi pas një problem biles jemi në betejë ligjore, në gjyqë, me disa objekte që po ndërtojnë jemi në Kodërvilë, me disa objekte që ndërtojnë nga një firmë, ku ka një studim geologjik të paraqit nga firma, dhe sismiologjik, ku thuhet që shtresa ku duhet ndërtohen themelit është e treta ose e katërta, ku i bjen thellësia tjetë mbi 12 metra, dhe de facto ka një projekt plak, 70 cm, që nuk përputhet me ato rekomandime të studimit geologjik. Edhe unë në një takim dje kam thënë që studimi geologjik, studimi sismologjik, nuk duhet t'jen thjesht rekomandime, po duhet t'jen detyrime ligjore. Si është në ligjë? Ligji thotë që për të marrë lejen e ndërtimi duhet studimi geologjik, studimi sismik. Pra është taksative apo është evazive? Dhe kur thuhet studimi sismologjik dhe geologjik, thuhet ka për qëllim që të përcaktoj konstruktorit. Pra ligji është në regull, për nuk zbatoj? Interpretohet në gjithë format dhe mënyrat, pastaj lënë ven për abuzime. Pra duhet tjetë mëj qartë, mëj drejt për drejt, do më që nuk ka lejen e ndërtimi pa studim sismologjik dhe geologjik. Dhe sot që po dilet në teren. Unë jam, shifet kolona, shifet trari, ne akoma nuk shofim bazën e tokës, studimin geologjik. Në objektin që themi ne, janë njës themelet, dhe plaka është mbi shtresën e tokës. Dhe më thënë, mendohet, ndërtohet një gjashkatëshe, dhe shtresa plak e themelit duket me sy. Sa është fut themeli për të ndërtu një gjashkatëshe? Nuk desha ta marë për shembul, sepse ne jemi në një proces gjysor ku... Qartë, të kalojmë atë rrasë. Ashtu të, kur qytë... Jo, ajo që është për të sërë në shkjo, qytetarët janë përbal me qeverisjen vendore për të tregu që një leje ndërtimi nuk mjafton të ketë në letër formalisht këto letra, po ato t'i shërben objekti që ndërtohen de facto. Të themi të rrasë ju, a ju, keni vajtur e keni denoncuar në bashki, dhe cili ka qenë reagimi? Leja zhvillimore. Dhe cili ka qenë reagimi i bashkisë? Është maratoni gjatë, a i shefi urbanistikës pa të thënë që manë përgjësi konstruktori, edhe nga anë atjetër... Punimet, unë dërprena për jo? Jo, ne ankesën e bëmë parës me fillu në ndërtimet. U morë nga gjukata në një masë sigurie që nuk... Punohet tani aty apo jo? Këto ditë që që këtë tërmet, jo. Në tërmetin tjetër, ditën që binte tërmeti, aty u punonte. Dhe unë them, ju më dhatë shkas për të thënë dhe një element tjetër, që krahës këtyne që ka nëth, ne jemi prapë të rezikum dhe ka nevoj prapë për ekspertiz dhe për objekte që janë në fazat e ndërtimit, sot. Jo vetëm ato që janë shë. Për qeveria po kanë dërguar, do në të shtabet e emergjensës, 10 ekspert për të logaritur dëmet dhe mbi të gjitha për të përcaktuar nëse një banes është e banushme, apo duhet të shëmbet, apo duhet të restaurohet. Kjo vjendim dhe unë falemderoj dhe të hujët që kanë arë, që kemi një ekspertizë, jo se mungojnë, por ne i një gjojë më shumë kur vjen ekspert hujë. Sigurisht ato kanë një eksperiencë më të madhe dhe janë më rigoroz në zbatimin e regullave dhe projekteve. Dhe në këtë rast, po të shofësh në plash, edhe ke objektet që ndodhën fatkejsit, në rënoja, ideja është që, që ka nëthë? Trarët, themelet, që janë aty ku konstruksionin bajtës është rënu, ajo nuk mund tjetë e banushme, së është rezikshme. Po gjithë se si kjo vlenë, për hanë diskutim në nërmjetë ekspertëve. Muratura është tjetër gjë, po ama dëmin dhe muratura në viktime ka bo.
se ka dalë tjetër nga krevati për te murit. Ose kemi verifiku disa, pra ne duhet hap mas hapi ekspertët bëjnë verifikime. Dhe është mirë që po meren ekspertët verifikohen, unë do të bëjsh athirje edhe qytetarët që i kanë... Ju vetë keni shkuar, keni parë si inxhinjere, që keni konstatuar ju vetë donë? Këtë po themë. Ka objekte që muraturat, edhe pse objektet janë të reja, muraturat nuk kanë lidhje në duhur. Kanë fluturu, kanë plasarite në gjithë fasadën e objektet. Plus në brëndësit objektet. Dhe mund të banojnë njerëz atje? Sot mund të riparojnë njerëzit vetë ato? Për mu është edhe të riparojnë firmat që i ka ndërtu, për mu është ato si ndërtu në si duhet herën e parë, si mund t'i besohet t'i rindërtojnë ato tashti, kur vështërsia për t'i riparu nuk është... Po qa zhivje me ndoni ju, ata duhet nga gjepi tyre të paguajnë atë dëmë që kanë kryuar? Okej, po fillimisht duhet bëhe ekspertisa atyne. Si duhet t'i mirëfillë, mos kalojmë nga gabimi në gabim. Më kupton, do më thënë qofse emergjente për mu, do t'ishte që aty në qytetarve që i ra gjitha i siklet, gjithë dursi, e para me jetët e njerëzve, e dyta me shumë njerëz që moron hikën nga qyteti dursi, që u shkretu dursi, e shumë e dhimshme. Me ato njerëz që sot janë... Kanë filluar të kthehen? Kanë fillu, unë këtë do të thojsha. Ajo që ne duhet bëmë është kthejmë shpresën. Ne tërmetet nuk i kemi ndorë. Sigurisht. Ne po marim informacione që apo ullet intensiteti, po ngrehet, a janë më të damshme, a janë, dhe thuet që asë një tërmet nuk i ngjat tjetrit. Por, në qofë se ne do të marim masat shpetat, ajo traumës i zgjatët njerëzve. Se ato fmit po e përjetojnë një shmasi keqë. Pleqëria, po, shu njerës të smur, po edhe aji që nuk është i smur, që kanë familjen e vetë këto element, do me thënë, në qofë se ne do t'i lodhim njerëzit, dhe bëjmë show, do t'a bëjmë këtë, do t'a bëjmë atë, dhe njerëzit zhgënjehen, akoma më shumë, është i vrasësh dhe i herë. është shumë e rëndësishme për mu menaxhimi i burimeve njerëzore. Me këtë du të them, ekspertët që po dalin teren, unë thënë, letë komunikojnë me qytetarë që i kanë ra këto halë. Ato duhet tjenë pjesë, përfshihen në këtë, në halin e vetë, sepse ndjehen pjesë e ati problemi për të zgjidhë. Plus që institucionet vendore të japin informacion, të japin rrugët që duhet ndjekin qytetarët pa i lodhë, pa i stërmundu. Njerëzit shkojnë këtu, shkojnë ati, nuk din ku të shkojnë. Nuk është mirë. Si është situata aty tani në Durrës? Po, deri dje... Funksionojnë institucionet e emergjensës? Unë do të thosha që plan emergjense për këtë punë, nuk do të thosha plan një detajum, se tërmetet hajtë po e themi, po minimumi një mënyrë e të informumit të qytetarve, të institucioneve vendore, të emergjensës civile, për të qenë, ku të shkojnë ato njerës, ku të i drejtojnë, që në fillim, kjo mund tishte, do thushti, asni nuk e din të këtë gjë. Jo, çdo bashki ka njësit e veta, ku njerëzit mund të kenë një numër telefoni, ku njerëzit me kë duhet komunikojnë, ku i duhet t'ja thojnë në halin, dhe kush duhet jetë aji që duhet i drejtoj disi diku. Këto jo se nuk janë bëho, po nuk i përgjigjen ati halit madhë që i kara njerëzve. Dhe kjo kryon, shumë herë njerëzit thëjnë, a ka shtetë ku ti drejtohemi? Unë jam vetë që kam punu dikur në bashkinë e Durrësit. Si funksionon emergjenca civile, si pas jush? Qëfar duhet bërë tani? Kjo është shumë e rëndësishme koordinimi i gjithë elementve. Qeverisje vendore, qeverisjes vendore. Qëfar duhet bëjnë? Ato do janë shngritur një shtab aty, këtë ka vajtur një minister. Në gjdo banes që janë ato njërës, aty në duhet i jepet zgjidhje konkrete. Masit verifikojnë ekspertët, të shikojnë fondin duhet ta deklaroj qeveria, duke i pa si mas prioriteteve dhe gjendjes që kanë objekt. Në me thënë, unë do të thosha këshu, kjo është një afat, kjo është një proces, mbi gjithë, që emergjensa do të bënte që ato që je kanë do mos dëshmëri të mos presin ma, po të jipet një zgjidhje konkrete dhe me veprime, jo me fjalë, ku njerëzit të ndjenë që po vjen një grup, që ne po komunikojme ato, që kanë presin një përgjigje më të sakt dhe të keni strehim për momentin, ushqim. Dhe më thënë, ajo është tërlodhe që nuk i bon mirë, nuk i shërben, dhe në fundit, që është emergjensa?
është kontingjencë, këti kontingjenti që ka ra ky hall, si do t'i përgjigjemi ne? Sigurisht nuk është, unë them bashkërëndimi i gjithë elementëve do të, nuk ka gjë që kur do të bëhet me shpirt nuk bëhet. Se dhe ati që i ka ra halli, kur kupton që ti përpiqesh t'ja qash hallin dhe t'i gjesh zgjidhje, edhe ai ka një farë durimi dhe shpreson kja jo. Kur shef pasaj që është i abandonum dhe lodhet me atë kërkesën, hik tu, hik atje, mund tjetë një qëroditje, mund tjetë dhe pa qëllimt, sigurisht se nuk edhe ato i njerëz janë që punojnë, dun t'i zgjidhin probleme dhe në varet sa mundësi kanë, po unë do të thosha koordinimi me shumë hakikat me njën i tjetën për të qenë afra aty në njerëz dhe për t'ja zgjidh, është parësor. Në këto momente që po flasim në djenin tuaj si banore Durrësit, ka njerëz domun që nuk kanë një le të themi një çati mbi kokë apo që flën ende në makina ose në çadra? Ka. Nuk refuzojnë të shkojnë në aty ku i thotë emergjenca civile un, secili... apo don realisht kaq janë kapacitetet deri tani të qeverisë? Un them hap mas hapi janë, do të them në fillim njerëzit ishin të çorodit. I tremi, patën panik. Edhe ajo që e para me rastet e rënojave që e të mërshme, dhe më thënë... është shok psikologik. Ashtu të. Dhe se cili nga ne e mbartë në mënyrën e vetë, dikush e kalon me alarm, dikush e... edhe i që e ka me qëtësi brenda vetës vetë e përjeton. Dhe e dyta është në Durrës u qenë fillim çadrat, u thanë erdhë ndihma, po një menaxhim jo i mirë. Njerëz s'po vinte, do të thonë njerëzit duhet marrin, ne themi që gjithë kjo punë nuk më vjen mirë, them u bë mirë apo u bë keq. Ideja është kjo, a u ndihmon ata njerëz? Si është mirë të ndihmohen ata njerëz? Njerëzit ndihmohen kur ai që ka nevojë për strehim t'i gjehet një, ai nuk do të pretendojë më të mirën, po t'i jepet një zgjidhje. Ai që është smund, marr një medikament, atij që e kap se më e vështira u bë atë ditë kur qetë shiu dhe ftofti, kur ne personalisht kemi fletë makinë. Do më ishte një gjendin që shpi nuk të bëheshe, me shku sigurisë kishe, ama një pjesë nga familja jonë shku në Kosovë, kanë shku në Pogradec, kanë shku në qytetet e Biles Gjerasin, që ato të Kosovës ti falemderoj, kemi taku plot dhe i kemi thënë, ne ju gjindëm në atë ko. Në thënë para 20 vjetëve. Para 20 vjetëve, dhe thoshe ne nuk doshim t'ju aktheshim në këtë mënyrë, po prapë them, këte e përdorë si shembol që kur du një, ato e erdhen, dhanë shumë shpres ke njerëzit ajo ndime e Kosovës. Si atje ku kanë shku njerëzit, pa pages, me afrimitet, me atë dashurin për të gjinë, si këtu në ndime që kanë arë me makina, unë do të thoi shakëshurë shumë e rëndësishme të komunikosh me ato që kanë halin dhe t'i kush veprimin konkret, pa burokraci, pa shumë, ato janë të lodhë. Nuk ka nevoj, ne mrena lojt mund të themi do bëjmë atë, ato kërkojnë zgjidhje. Dhe zgjidhja duhet vitë ditë për ditë. Është rasti i dytë dohën që Shqipëria ndodhet në një emergjencë civile. Rasti i parë ka qenë ajo që ju sapo cekët tani dohën kur erdhën qindra mijëra kosovarë dohën. Për masat ishin shumë të mëdhaje, shumë të frikshme. Dohën njerëzit që kërkonin ndihmë ishin shumë herë më se sa aktualisht. Shikoni ngjashmëri si ka, kur ka funksionuar shteti më mirë, atëhere në 99-ën apo tani? E di sa do t'ju them, më ka shku në përmena jo situatë, kam qenë punojnëse në bashkinë e Durrësit në atë ko. Pa. Por ndërko, kër e morëm vesht, që e shumë e trisht, dhe kemi qenë një shoqat grash të lidhjes, dhe kemi bo një kërkes qytetarve Durrësit. Populli i Kosovës është në këtë gjendje. Duhet të ndimojmë, dhe përmjet ka qenë radio kontakt në atë ko, edhe njerëzit, po me shumë transparenca ma. Kusht ketë nevoj për ndima materiale, ndima monetare, dhe janis ma une me ushqime nga qytetarët e Durrësit. Me shumë zemërgjërsi. Po i flisja për strukturat dhe zonja Mimoza, po i flisja për strukturat shtetërore. Po, dhe na të konë të do të thosha, strukturat shtetërore për një ko shumë të shkurtër atëhere, ju përgjigjen në këti loj dimensioni fatkesi që e dhe ajo. Dhe ato atë pankene. Shumë shtete dhe të zhvillu me pritëshin që të andimoshën Kosovën në tjetër mënyrë, po panë që Shqipëria me atë zemër në madhe, me atë hakikatin, ju përgjith shumë shpet Kosovarve. Dhe shumë shpet ato masë lirimit kanë hikë, nuk netën shumë. Por deri këtë nxeret e
me gjellë, diri ke ato qadra, diri ke plajji komplet, se varet edhe në qa zonat të zënë, do më thënë. Unë them atëhere ka qenë një funksionim shumë herë më i mirë i shtetit se sa sot. Edhe është për të ardhë keqë, se i thu mas 20 vjetëve. Ne këtë rallë, durë se nësë ishim në gjendje të ndimojshim një tjetërin. Po strukturat shtetërore që kanë detyrë organike, strukturat e emergjensës civile që janë të posaçme për rastet të tila, kanë funksionuar tani në Durrës? Unë nuk i kam ndjekë hap mas hapi emergjensat civile, po unë them, emergjensat civile ndjehet kur popullu e merë mbër shtetin. Kur ajo fatkesi që ka i përgjigjet institucione. Koordinimi. Aji qytetarit kupton dhe kur ti ke mundësi dhe kur ti nuk ke mundësi. Aji nuk duron atë pjesën e zvaritjes burokratike. Zvaritjes dhe kur ti e lodhë pastaj. Qkoj këtu, qkoj. Unë vetë personalisht kam shkujën bashkime pytë për disa njerës që më vinte keqë dojshat i një mojshat. Jo ke rajoni këtu, jo ke rajoni ati, jo po registroj e imën këtu, jo po ka ardhë komision. Unë të thoi shakshu që të vi një komision, duhet të jenë një piesë e qytetarve të paktën aty. Sepse objekti nuk ka të bëjë vetëm me fasadën. Ka pas rase që fasada e objektit ka qenë mirë, kur kanë hyrë qytetarët mrena, muret kanë qenë për i bretë. Dhe më thënë, po në unë lidhe, do në për mu, menagjimi i burimeve njërzore, institucione, qytetarë që i kanë rafat kësi, emergjent, mu ekspert, do më nuk shofë, edhe pse në procese në mëteshme do shifet kush veproj mirë, kush veproj keqë, unë sot them ato qytetarë duhet ndimu. Dhe mënyra që të ndimosh është të menagjosh që këto burime njërzore të kontaktohen. Ti thua nga ekspertët qa ka konkretisht. Ti thua, ti përpiqe t'i jepet zgjidhje. Sigurisht disave më shpejt, disave definitive, disave provizore, por ato po të morin përsi, po të kuptojnë që problemet kanë marrë rrugën e zgjidhjes, edhe ato, ne themi që ka panik. Pse ka panik? Kur tre orë nuk ka lëkundin, ne na pëlqen ta besojmë që nuk do ketë më. Edhe i kthehemi në normalitetit. Psikologjikisht, banorët e Durrësit janë më mirë ose më pak keq se sa 4-5 ditë më parë? Është ringjallur shpresat, ai amoku, frika e vrazhë është larguar? Edhe kjo varet, pse them varet? Varet nga këto kategori që ne themi. Ati që i ka nëthë që së do të shpi, i është vënë një shërit ati. Nuk banohet. Pa jo, kërkon një farkoj, do në gjerësat. E kuptoj, po ati një zgjidhje duhet i jepet. Se nuk do banohet, po ku do shkoj? Kjo është ide, të paktën në vizet e para, dhe kjo e thelon... Fillimisht ishin qadrat, pas taj do në hotelet e plan. Tashi po shkonde në hotelet dhe bilës unë kam pas kontakt edhe me disa nga hotelet du t'i falemderoj. Dhe mëndë sepse qytetarët, me ato nuk janë kapacitete për këto loj e emergjensash, po ato janë përpjek me ato që dhe unë aty kuptoj që ku qytetari përfilet, a i përshtatet, si do që t'jen kushtet, a i bot që gjenë ato qëtësin, edhe kur janë bashk, dhe të qenurit bashk në të kohë shumë e rëndësishme. Zonja Imoza, të falendori për intervjisen, dhe ju uroj të kaloni sa më leht ato që patë natën e 26 në tonë. Falendori. Dhe them, në është atë gjithë së bashku, për duke qenë gjithë së bashku, do të jetë më e letë për gjithë se cilin. Sigurisht.